mëngjes. Dritën e homer rena, hajtjet e unë gina. Shumë isha se si djesitem, ja unë vetë unë gina. Unë e veqë lypi punën e punën, sot më ik mu, pak malqojnë mjek rëdhe pse mu. Kus niset me pase vëdha, në moshën e pleqenis. Kus niset me pase vëdha, në moshën e pleqenis. O mirate, që e rënë menja, të kërkoj vite dhe rinis. Mirate, që e rënë menja, të kërkoj vite Terinis. Shith njerë zimi leta di, se se vedaja s'ka kufi. Qitë një rizimi dhe ta di, se se vedaja s'ka kufi. O, une vet e kam provu, si vini dhe në pleçni. Une vet e kam provu, si vini dhe në pleçni. Zemra jonë nuk e prano, pleqeninas kurse do. Zemra jonë nuk e prano. O, të dhe një rrugë edhe një thinje, koha i ke mosha shkon. Të dhe një rrugë, të dhe një thinje, a koha i ke mosha shkon. Unë nush jem, të që son të i priti me kitë ven. Në kitë not, rriste me të luna, unë nush ati lëtë muna. Unë nush, në nush jem, pëllësën rëtëm të tëm. A dhe mos ma nalë për zotin, qërë qërë. Nale! Ju nuk e nole! Qërë shocat më rje ka nisë? Kus? Shocat! Qërë shocat? Shocat e mi! A, si jo, po vini për... Një, një, një! As një fjollë, si shte malë, me ti moj këqëllado! Nale, nale, nale në vend, nale, nale në vend! Mi brama për të jeva e dashur që sonde kemi publik në salë! Një do të kiti për juve! Hajde, tilë se ka mësa për... Jo, valohë! Delë mërësëm! A në qëta qatë për djevë, prishtim, prishtim për djevë? Po, të gjamia e lopit, hajde hec. Të kush? Të gjamia e lopit. E lopit, jo mëla nuk dalë se kom qipën e të me qëta njerëzit e gjemile të lopit. Shko ullu, daj ullu nga të shko ullu me... Ajo, qëta po du mi po, du të minet mësafirit për përpora. Me më rëma mësafe qinja një mirë që përkëloni... Mësafirit për përpora? Po. A e sigurët? Po, në, që shtë duhet? Hajde hec, edhe për mas, man po hec. O jo, për mas, nuk kom qipë me najtë mësafirit, për du për përpora, minajtë. Qka i rason dhe falë, bro? Qa i rda,
ja doj erdha me të kazut një diçka shëmën që në sënë. Qka interesant? O doj kemë të shënë nukët kazut që të sënë. Për sënë mirë është të dojë. Të regam është me. Knoqa i sënë, eve të tëne, në lodreq. Qashtu, e doj dëshë me kazut diçka, se une e kom Kën? Që të në sojnë, e kom një... Adin që dizit një dritë që të kryt? Një dritë të kryt? Adin kur të bjenë në men diqka, lom. Dizit që të një dritë? Po, dizit dritë, po të rrujmë. Po, e me, është... Ide? E që si e kom një, do... Kë e ki? Shumë është i mirë që të dikone kom. Që është i ki ideja? Po, kom, do i ide shumë. Na, e pa ide e kërë. Pa shavallohën, do i po. O, vështë të lutëm, do në dhe gjojnë, të lutëm. Fol, bre, hajtë, hajtë, fol. On e doj, e kom n Në atmosferët e kësi në gjigërë... Po dhe, kur beqarë tuam për i diaspore dhe zvizë Gjermanisë e di për gjikë... E, qashtu dojë se ata shumë po ankojnë edhe s'kan fajsi po ankojnë... Se po ankojnë? Se po pagujnë aty... Ta i veni aty po pagujnë dhe qka shumë pore... Te kufini? Te kush? Kufini? A kufini ka e një nëse... Kufir? Kufiri... Kufiri... Hajde... Po po pagujnë që aty shumë e tani po na lovi njeve të fullë... Thune ju qëta shë e këmë njësë më bojë Kosovës, kështë të kretë pagujnë... Të kretë kësë, këtë fushje bo... Nuk më minë më prijashtë... Këtë fushje bo... E ve po du doj... Kur vinë ata për joshtet, më smilun ata me full pak si më shumë, po ata me full pak si më pak, edhe me përshembul, kur t'hin ata te kuferi, aty te kufine, kur t'hin aty me pos një këpsh me lule, e me dol e mi andreq aty rrugat mi andreq. Në Kosova? Po. E s'me pa së mljallat, bë dojë. Po, dojë, dojë mi andreq aty ne. Dinë marja shë së mljallat, s'ka të mani, s'ka dojë në gjenej. A dinë sa investimet e lojnë ata në Kosovë? Po mire ki. Gjitha të po, e mire ki. E ku përshkun që të përret? Ku e di dojë në? Na, na, po kujtoni që atje për gjyëtim të rruga. E që ka me bohajt pasi përshkun? Që me bohdoj në ndrije që aty, mja që dëllula, eve dësene, dësene, eve doj, e kom në ide shumë e furë që e ide, e du të mja hek, atë senin që është më për. Më së fëmë falë pa lidhe në mesel me pëhe. Valo, nuk pa lidhe dojë. Me sëmë falë pa lidhe thash një që një e përdojnë. Unë e përdojnë që senin me përdu të një ahik. Oshtë e seni është një sen... Quj, më së bëmë dur, më sëmë bëmë gjesë në mesion. Po në që është me ta kalgju t'ju atë senin ndryshe. Me fjallë. Po me fjallë, ku ke poti me fjallë me ta kalgju? Oshtë me gjesë të e ka dzuhe. O stilone për shamon. Pasha zotin është e seni dojnë. Kua, be di, mërë që sëmë podalë që jam po falë shqipë i shkurt. Falë për dojnë bre. Falë. Qine dojnë? Ha? Oshtë e seni. Qo, a? Po, a për më lembë be dojnë vishë të kërë. Hajt, oke, hajt, hajt. Me ta kladzu. Oke, hajt. Hajt, dhe, tregu. Me ta kretë të lidzu. Me ta, që shë vënjarë? Se bëdoj s'po më vronin atë në mishën. Do t'ki shumë vro? A dekesh me t'vro? Po që s'dek në doj? A ju e s'vroj, s'vesit këm shëkti. Fëll! E është e i sen i doj, është gjithë kune për Kosovësht. Krit njerë si t'i kanë. Aj është shumë interesant se aj t'hen gjithë kune t'hen aj. E ka një... Këdall, këdall, këdall. Shpak, si e bësh... Që që janë is? Me për e ko emrë, nuk është plen t'i gjën. Ja, me pes hinë gjyrë, që e ka thu? Po valon do i hinë me për. Me se mlad doj se ti s'ka të... Pasha zutin do i hinë dhe me për. Shko mërë kema, po të jeva, keni na i djemre ju? Nuk është po të jeva, ju, ju. A i në këta me për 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 jeva, po nuk është me për. Po dhe për shtaj vjeta? Jo, nuk është me për të jeve, s'po është me për këtë Kosovë, se shetë. Për, patent shofer, ju. O, ju patent shofer, ju plan të gjën, ju... Palidhje? Ju palidhje, ju Asë nuk është plitskamit, asë nuk është... Me fesh, ko, me pëmë... Po, dojë është për shamu, ajtë hen... Për tjerë? Ten edhe ngoj, ten sy, ten vesh, ten gjithë kënë të hinaj. Dojë, kogja, jo, kogja... Kogja më tjetë e në Kosovë, po s'pe di që këtë në sinjën vesh. Dojë, a qaj sa në shumë problem, po nga bënë për këta shocat e joshtet, kur po vinë të qaj sa një më pë... Me për shkohë, me për... Patika! Që patika, ku të hem patike ngoj? Po shtë një e, po e të një pëdallë, ka daj, qysh? Jo, ka da, si që është din patike ngoj, ku për djune. Oshtë me pëdoj, oshtë... Parking? Jo, së është parking. Terenë edhe të parkingi është. Oshtë një si përfoqe. Ku e dita që t'jallë si përfoqe? Se po të daj që... E fjona si përfoqe doj, a oshtë si për qëtë foqe, a për... Si përfoqe doj, është po. Si përfoqe, qëtë... Po, si për mi foqe doj. Por rinë dhe që aty rinaj. Por rika, e? Por rinë dhe që aty... E shkome se bashkë për mi interesim hongre. O, është adinaj... Mas bëmë dushën, mas bëmë dojë me dushë se zbënë e mishëm. Po s'kom qëllë e pa të bëmë dushën. Po falë bëmë dojë që të bëmë dhjëve. Po nuk për ma qëtë gujë, nuk për ma qëtë merë në veshtë i mune herë. Po ti pëse kështë i në gujë pas bëmë, kanë zëmë. Po nuk e disëm ka me që
ty. Shka unë s'fëll, bashkë. Qire doj, qire mu njerëve që pak qëtu? Po. Qire prit? Po. Pritam që i njerë në ty? Ha. Qire dolin dë senet qëtu? Pluhni! Po të lumi! Pluhni! Pluhni mi! Po, mire ki, bre, pluhni, bre, pluhni, mire ki. Mirë të gjitha, e që të... Nuk, falë doj, nuk ka nën Kosovë, pa pluhni, s'mujna me tu. Nuk, pa, i nën kësu doj me to, rrinë na, flajnë na, qomë, hojnë na, pina. Kreti, bëni me qëta. Kreti, pluhni, doj, është i mirë pluhni. Kreti, bëni me doj. Ka pluhni, bërë dhe dzi. Ama, ja, ju, që të bërë dhe dzi. Po dhe? Ora, mu isha me hek qita që është njerë kë shtena të bërë dhe dzi. E, që ka me bëta se në hajle, që ka me bëta se pasteje? Po, që me bëdoj me kop me një fshisë dhe me fshi pluhnin. Pluhminin. Me hek kretë. Krit me heke edhe më kloqe ta shoqet edhe mi jam shilguin se tani shumë përfullin. Si se plëna qëta, si se plëna përpa, përqe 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 përqe, kur nuk i nole të e u guj. Bashk, kur nuk i nole, da. E veç të e këmë të mirë janë, të mirë janë se i kam të parë, të mirë janë. Të mirë janë se i kam të parë, të mirë. Është e vërtit. Ani, e morën me në qatë i me fshi pjungin. Okej, e vedoj të lutem, a bërë me më demur dhe që ka veç pak. Ha, bedoj, fal. A din që ku morën një herë me kahera dikur, dikur, e ku morën një asen një këto që i gron, Kirin. Po kirin, po. E po e ku morë... Pa të shoferin. E ki morë? E ku morë për të... Bravo, urime. Shumë mirë. Me porë. Me porë, s'ka lidhja, me porë. Jo, s'ka lidhja, pa së regova, jo. Me porë e ku morë. Me porë e morë, sa të bo? Shë... Sa të bo? Bëllon mu ka bu në 670 që të... Ku ka në ro pak? Ju në rojë në rojë... Ku ka në ro mirë të kosht një alosh, ku shumë se mirë është. E tash doj, unë ju morë me kirin tem, po tash ku du të me ik pishteket për menol? Kan? Kirin? Qysh? Ku do të me ek pishtegit për menol se s'pëdi? Me ek për rrimis kjerëna? Po. Shumë ljubë doje. Nuk dija ke mujtë... Shtë batim pash... Doje. Nuk ke... Shërë doje. Ha doje. Kjerë nuk heket për rrimis. Nolet, në qelës, trangë, vezë dhe nolë. Qa tu e hek qelësin edhe merë në gjepë dhe shkon shpifjana e vetë nolët. Për një me ek... Po. Ku ku në gjithë notën të e lënë dhe si menu që do të me ek pishtegit. Më si e ka të që të sen kë kujna, në sholen që të kam i rët nëllë. Rët nëllë, një vët nëllë, po. Thuj, marketingi mësë një në kush më të shkujna të dolin për mëra, po thuj ma shpejt. Marketing të ujna mësë shkujna në mësë një kush mësë... Marketing shqipi pas pak se si të mësu. Marketing shqipi pas pak se si të mësu. Marketing! Marketing! Hit! Sinin sigur rus, hop, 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 hop.
maj zemrush, i maj takilush, synin si kur rush. Oj zemrush, oj takilush, synin si kur rush. Kë muzikon dhe alo se pas ka qel. Hej, a një lodh? A pjav dan? A një av dan, jav dan. Qëre, që ta është vjen një fara adin kësi që është të shkur jo bën. Një muzika, pëten? A bën me boju diska unë e buna kështë përbëjt dhe alëshe një fore kështë zhag kërlaqke. A bën? Që ta është, a që anisu me njerë, qërë unë e vështë që anisi kështë përbëjt diska ju bëni. Qëka doni? Qëka doni bëni? Hiç më zemë, bile sa ma shumë është ma mirë. 3, 7, 8, jo, 2, 1, që shua bre? 3, 2, 1, 3, 2, 1, test, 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 përshkojmë, përshkojmë. Hajde, që dalë sot, ma shpejtë se ka jaj. Në sa shpejtë se ka jaj. Hajde, bareshën, hu, baresha, baresha! Leo, ne. Hajt, hajt edhe njëherë qëto, abon, a mon është... U presh! Jo, s'po vajnë ma, jo, u presh! S'vajnë ma! Po qysh më është sin t'jem nuk është? A, e, e, sa mirë buna? Me orkestrë, komplet e buna vizhve. Parem nuk, ti s'mun është, ti me këta vizhve më tiririm, qështu? Jo, s'o problem, s'o... Qysh i shkym, të bëj kështu kjo? A i shkym t'u kona? Në... S'o problem, adin veç që... Jo, jo, hej, a bën se... Në ka orë një ide... Po, në ka habit, mërë njeri, s'o problem, adin veç... I fort, po, shumë i fort, shumë i fort. A veshe? Po, nuk ka problem, hej, a bën tash më malë... Jo, hëlla, s'ta japi, që t'asë ku ka i mirë. Qysh je hiti në studia ta, mësë po kuptaj... A, unë e jom hi... E pëse në mendi se këtë qeli ardhë mas me je? Qysh po t'vjen turp? Turp më t'ardhë, unë me ardhë... Mështë klienti me ardhë para ti, ku ke pa? Po, së problem... A i dalë ti? Nuk ka problem, nuk ka problem... Qa mërë e ti? Po, që dola une, do më thonë, dola... Po? Dola... Dola në studio... Qysh? Edhe... Mëse, a bënë klasë diçka? Po, së problem... Qysh dole që do në studio këtu, a ty të dera shku i ke hymja, ha? Po, së problem, po, une dola, thash, dola për shpije, thash, dalë dhe në studio, të këshyri, thash... Kretë është në regull, hajtë njëri del për shpije, zhë vërtet, po qysh del njëri kur të hymë? Jo, jo, së problem, mire ki edhe ti, së problem, po unë dola dhe më thonë, thash, dal në studio se më ka orë një ide, a vish pak... Në ma lema, vish pak bre? Po, jo, jo, lëqama se... Po, ta blej bre një, që shpa, nuk, që nuk muj që to, me qëto, këm jetë me këto, këm krejt gjithë shka, këm këto, nuk muj, serëzisht, po, thash, dal, po... Qysh mëre ke, qysh e gjelon dhe në qjel? Po, jo, mëre, dhe i shkon, dhe më thonë... Mshela, po? Jo, e fyme i shkon, po... A po? Po... A si pa 1.000 euro që ti lash dhe për brava? A si pa? Ta është vita për një befasi. Jo, po së është problem. Po, jo, po së është problem. Jo, nuk është problem, hisë. E më falë qështë e pa të amë. Së është vishë theje që është të së problem, hisë. Po, e qështë më ndrishti, o problem se të të në thirë mi ishtë në më të arikë. Po, jo, mërë, vetë ndrishti, vetë me dhëmë ndrishti, po së problem, hisë. Me dhëmë ndrishti. Po, nuk është problem, hisë. Hisë së problem, hisë. E ti qështë e pa të amë në falë se po të arrai? Ne, se vdi, se vdi, thirëm, se vdi. Jo, nana jote, ti. Jo, jo. Une, po mënoj... Po ti ti që ki jam, nëse nana e ka se vdije pas në ymër, isha Allah jetë gjatë, dhe i kur tirë notë, jo, jo, së problem, së problem edhe nona ka amrin e vetë, po une e kom se vdije. Jo, me shqere, humori është tjetër kun ti qëtu se vdije, se ki jam. Jo, jo, no... Ti, a e ki se vdije, apo? Jo, jo, se vdije, se vdije. Qysh se vdije, se vdije. Po, së problem, a din bësi... Po, së problem se qysh njeri amrin e gruz, a e budalti, a? A e ki pas babën e pashkolluma, qka? Po, ma kalon që ashtu nuk është problem, po... Po, a është se vdije? Se vdi, une... E qysh tash, a është i, a është e? I, e, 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 jo, i është i, se vdi. E pash me shnesh se vdi, këmë të abli një peruk, edhe e këmë të bu bukurus, e krej. Leo, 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 qa dole, Leo, kalëzëm se... O, une nuk dalë, qëre për dalë në ti për vjeti dilë ku plas, une hi. Kuro puna aty shkru në hymje, une hi, tak, tak, ndirë, bum, shkel me dhe hi, apo këmë tanë. Le bre, Leo, okej, unë jëmë dalë se këmë shumë inspirime, këmë ideja qëtu. Qëtu i kam do, qëtu do dhe do, qëtu ka... Po, qëka hine, pra, se sa problem, po, adin, dy spote t'i kom bo... Jo, është problem që janë ide... Qa spote? Po, dy spote t'i kom bo, edhe më thonë, a nuk kam pëlqyja... Ato spote, lirisht urinon, tu. Qysh? Me urinu, me bo qishen.
Qysh i pakulturum. Po, qysh me i hudh, po është tash ato adin të kanë kushtu pare. Po, po s'o problem, bre. Po, është problem, apo jo kutan... Jo, beso problem. Jo, bre, është problem po, se... Po, jo, beso problem. Po, është problem se të kanë bu pare shenë, apo kutan, e... Tash kur të pare, ka probleme se... Do më thonë, s'kish pos problem, po ka probleme, adin është pak problem se s'kish pos problem. Se vdije! Na lëvis pak. Ama, mure, që to... Ama, në gjitë, ha? Kon, ta... Që to, së është problem, ati, ma në gjitë, ha? Po, së problem, e, së problem. Po jo, është problem se manë gjite. Jo, jo. Manë gjite unë se këmë pasë të asë problem, dhe ishtë ashtë tri herëthasht i dhe është problem. Na, ej, ku shë e kanë druqë të? Jo, jo, së problem, unë, adin, edhe nëse ka problem, së është problem, adin. A, për ty s'kishë problem, ti ishë fantastik. Po, së është problem, ishë s'ka problem. Qëre, se vdije. Qëka ke orë të rosë? Jasha, se vdije, jasha. Se jam shumë në zonë, apo këtën... O, ti si në zonë këto, ti për një me edhe këto orinu, ti blej dhejtje. Jo, nuk muj se me këto unë ju më lindë, ju më rritë, apo të në së problem, po... A, ju artistat, vish me për një banderi mu kapë, kërë një fmi që ato të njëtën e mani, po i gjutina, ti blej do tjera. E kam shë, e kam shë. Së problem, okej, së problem. O, është problem se i kom dhe idea fantasticue. Për me, po. Okej, hajtë ti një vresë. Në gjykatë, për ta mësuni vjetë, një shka pali. Së problem, po qa? Jo, është problem se i ku më godit 365 dasma. Okej, s'ka problem. Qysh? Dasma. Dasma. Walla, bërra, lau, brim, dsh, papa. Sa dasma? 365, dhe më pisë sotit në tjum, në zonë tjene. Për 10 vjetë, apo? Jo, jo, për një vjetë. Për një vjetë? Ja, shki qatë. Leo, më falë, po, dhe më thonë, a është një farë kamerë e më shefë të këto, a s'po di se... Jo, nuk është e më shefë që ashtë i qare ku i ki kamerë, ta s'mi shë, a? 350 dasma, a sa frimu si që nuk i ka? A, frimi si ka se polip ka 5-6 mjë euro. E, ashtu nuk shkën kërkush, vado, a vishë adin, na i kështë qifti jam. Po, në që thirës e më bukën këtar vetë, se shkojnë dasma 5 euro, a bu Leo, së problem, po ti e bukën këtar, dhe më thonë edhe i ki 350 dasma. Po, është e vërtit? Qysh, qysh, sës, po... Qashtu, dasma... A din së problem, po qysh... A i një zita si një, a i një mire, dhe është, a mi po një dhe të... U goditët njëre, që bile dhe me godit që ta që akum bërë të kesh. Qysh, a... Se godit ja më të hejt boks. A pëtjen, në shqip. Ta është edhe njëre, kur po bëjke marveshje kontrat, ish më të godit. E qysh... Ta është, une, tha a goditëm, ta është Ljoshka, nuk jem diska i sport e vluftar, oke, mirëm vesh, atin dyqysh. Okej, Leo, ta është po ti thiri kom dëdosta që i paguj me pare me rigjen. Apo këmë që ata thasht vindë godisin, godin të bojnë kështu. Edhe u godita, kjene i dasma ati qka? Po jem kanë dy dasma më duko, ta tri, qëta është ti spjegoj, shumë interesant, e... Për shku van dasme në parë. Ngam, se vdije. Po së problem? Ha? Se vdije. Ha? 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 Që kjo, hajtë? Jo, veç kesha, dhe unë kesha. Ja, ja, hajtë edhe njerë, si që kjo, a bon më tabli që t'kesh në më ma shkriko, a me kesh edhe në citi. Qysh? Më ma që t'kesh në tani, me gjirë këtu, me ndjirë, me shti këtu me mëntu, me dy kapla, dhe me kesh. Se cilin njëri atin s'ka problem, po se cilin njëri e ka t'kesh në vetë, s'ka problem. A jo, po shkja jo t'ja po më bëlqen, për një me bu. Që, a me që fare kesh në, i, pëse special t'i një asi trafik, edhe me shqit qeshje. Lekit muzika, disa pare t'i kësha e, visë që nisha arë zdo ditë ka 2 orë t'i kësha ngu t'u kesh. Ka 10.000 euro t'i kësha e për në orë. Nejse, hajtë se nuk ishe për biznes, t'i artisti, me qërja sindin dhe me bu biznes. Nuk s'ka problem, s'ka problem. Ma faka jo të shetë aku me mua dhe unë me ti, se vdije. S'ka problem, s'ka problem. S'ka problem, është e vërtet, po ka problem se që aku me hek në dasëm. Po s'ka problem, në cilë në dasëm? Në dasëmën e filane, qëkova, që shta që më goditi edhe godita. Në fakt me letra, jo kështu për një merë, zotruna, dhunë, ja, ashtë, nuk jam për dhunë. Ashtu kështu e kësha vrana i kona me re, jo, e ka mërzi. Po, janisi. Edhe, janisi dasma, u godita me të, edhe... Ti kënojshe? Unë e kënojshe edhe, merdë për Rosia dhe tha njoni, një kolegi jam i është të gjamja lapit, më tha, në vishë mi hanën, dush me kënua dhe ki me kalë dasmen. Ta është për një me, edhe mora mikrofonin, edhe janisa. Mi hone, mi hone, shkon një gru, kështë nejtë mi hone, dhe jo kështë bo papa këtine këtu. Së problem? Mi hone, qështu e të lotë, janisën me kajtë, o të se vdije, janisën me kajtë, ata, dhe qëtu dëmonë mërë në, lotë, pilatëve, tu kajtë, u bu poplavë restorani pilatëve. Unë edhe është e në alit qeshme se s'ka nevoj, tha jo, po, lëtë, lëtë, dilëshin, po,
ku ka disa interesant, edhe nuk kom dit, kur që vis njani shkom të myt në lët, aty se s'kish dit nët. Ja kom bërë njerë, papap, zhlep, jem disht, pum, në drap, blablabla, blablabla, ishi pak si i gjelë të i lëtve, edhe thani shërus për kurez, diqka, mula në ujt lëtve, apo kuptuan, e thash du mi pagu, do më baru një bazen, në shpin me lët, kështu mi pagu një 200 individa, apo den, e mi shti me kajt, edhe mi aullëshu një serial turk, edhe më ti më tuk në aqë të ula, apo den. Së problem. Edhe, ata kajtë më bëllë mirë, pështova o gnaqa që aty, thash e kalla këtu, ndë ma unë e pas në bu shumë interesant, te kajnë, para mnu, a Ibrahim, ky Ibrahimi, ky, që shet dy njera, tatlisa, që është aj, po, që aj, a i sëmë pishti ke me kajtë që ashtu, a i kështi me kajtë, ku në qyrë videot, po, gja, ta, lët dhe ingu shansa s'kish, po sone, po sone ku mujtë. Tani, edhe, a ka një dhe dasme në dytë, interesant, mas interesant, këtu, interesant i s'kish s'kej, për një me po, sa ma interesant ish halja ma interesant, qyrë, përshë, fjale urtë popullore në thejza, e me e shkruje, ma janë menë. S'ko problem? Edhe, shkova në dasme në dytë, në haj, halo, si jene, ajni mirë, thash më sëmë godit, jena godit ma heret, edhe, janë nisi, tha, a ka mundësi, tha, nisë një farë ka nge ish, a jo, kong, jo, tha, nisi, tha, këto, kalli fitilat, e lamës. Po, kong është, tha. Thash, okej, okay, thash, ku i keni fitilat, di mora një tri shkrebta. Qysh? Pa, shkrebta. Tha, s'kena lama. Thash, qysh më s'ki lama, për më dhumi kalli fitilat e lamës? O, tha, qysh tu, e të bun nërvës, tani, tha, a i hisi ato hajde lama, të bol mirë, i bleva të lama. I qova ata do punëtuar babit, mi kam pru 30.000 lama që aty në dasë mu bërë shëret, aty vis dritë, psh, edhe i bleva kësit vjetra klasike me gaz. A po këpëtan, edhe, kur janë isi njani, tha, bënja pak, tha, rëp, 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 tha, shpo, rëpa, e të nxjeri rëpin, vip, e t'ju hi atë në dasë më ronë pantolat, e t'ju hi vipe, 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 edhe, kur pëshën nusja, që shtë të kom kap, nusë shtë, shtape, vipe, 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 e tranova atyhen. E t'ja nisë aty mu thyhe, gjujshin ka lasha, o, oh, sa mirë, u lodha qatë natë në kishë ratë ligë, nuk e di jam ka rena i gush nalë, ta së përmuj me ditë. Së problem. Vëzhjëm që, tha shi kjo ma interesant, dosma e tretë kam e kanë diçka super interesant, që jëmë shumë i talentu më në vjau. Ok, edhe në dosme në tretë, o? Po, që jo marë i kumë goditu në dosma, do ti. Dosma ti kumë godit me pages. Po, qysh? Me pages, normal. Qysh me pages? Me pages që ashtu me pare, sigur krejt. Unë e thash, i godita dosmat, pages e thash kushtan 30.000 euro. Edhe thash 6.000 jep dhe shmu, tjera të maj. E kush ja e port? Une bre, une goditi dasmën, dasmurit, une shka ja u japi 30.000 euro, aty nev, më marrë mund dasë me knu, apo kupten? Apo kupten? Po, së problem, së problem. E, ata tani, i thëm, kishe adin që s'kum knu falë, ata tani mi këthejnë mu 6.000 euro, ka 24.000 euro ju bim belesh. Po, edhe kum qitë një shpallin televizion e kështu, më kanë thirë, për që ta i kum godit, po. 30.000 euro, kush dënë mu martu pe i sodit, i ka pime me muzik temën. A, nuk ku dënë me ardhë era muzika, aty tjetër kush, naj që ta që po knujnë tjerë. Vision, vision edhe... Së problem? Godos me në trecë që kjo okon, shumë... Ka halo, kështu? Po, tri dasma i pata që tu kënë me sukses. Obo. Edhe ngo tripin, që shke. Qa mu ledhen qëto bre? A di shkapin? Së gjithi, po. A, po, të faj. Edhe... Qap. Va, u ku. Së problem, po. Edhe... Dasma e tretë. Po. Dur të shtupi maj se po më lidhen diqka. Maj ku dush, së problem, edhe, së ku dush. Dasma e tretë, po shkojnë dasma e tretë. Edhe janë isa njerë me mi hanën, rypin të dashnë, mi e gnalin njani. Tha ma, se s'ka nevoj më su hargjit. Po, sa argjit, ajo për diçka, po argjit është. Po, sa problem. Ta se kem një që ke bu në dasma tira, ishe fenomenal. Amo, sante të thatë dush me kallë. Ta sh urna? Tha du të me kallë, thuan. Po, jo bre se atin, mund mu buzhega në isen. Po, me kallë dhe me thonë të i du të me knu fort atin. Po, jo. Unë e mora orkestrën tem me 10 veta eksplozivo. Qysh? Orkestrën tem eksplozivo. S'pas nani kur për çfarë ke thënë? Babi ka shok se tu kanë erdhë atentate i gryn ata. Domethën kush është tu ban xhije sa ne këto? Ajo, ata janë krejt tendeja. Qysh? Tendeja janë. Nëse s'pas nani kur për çfarë orkestra apo den s'ka problem për çfarë. Ja morë janë. Domon 10 vjeta që shtu edhe i montojnë tendeja eksplozivo. Po s'ka problem, okay, vazhdo, po di, atë e dhoni para lajmrova thash unë nëse e kalli unë zguxej me najt këtu. Ata hiç mos tanin ti veç kalli. Hoppa! Folke qaj që i kishë marë paret, vëqaj folke. Edhe t'ju mdallu në për jashtë, edhe këta orkestrët vise lanë eksplozivin, edhe t'i nga dalë për mas, ma kanë dha një butan të kuqë. Tha, kale,
U zhduk restorani. Me bu. S'ko problem, po a, për një me është kjo dhe më? Nuk është problem që kanë shku gjinë jam spital mëre, pasha zotin bu. Seriozisht bu. Ishin do edhe nashta kanë ndru jetë, qështu ka 500 euro, jështë të kanë mora tjetërën. Po së problem po... O, s'po problem që o dek njeri du të me voru, ose jënë du ceremonia. Po vete lypën, pasha zotin, vete lypën, erdhë bashkë qaj që kishë marë paret, kale, kale, ta shpët kali, kali, pëu, pëu. A, gusti, ama. E, a, qok, të une, qok. E, ty ta shti, sevdije. Sevdije, sevdije, po sevdije. Jo, jo, sevdije, mos raj. Ja ki sevdije, ja ki Milaema, Naema, s'ko? Jo, jo, sevdi, Milaema sevdi. E ko nona jem, unë e sevdi. Për jo, më papa, di deja, o do, o, që se ko nona jem, në në bërë. Kuti, kuti. Milaema. Milaema e ko nona jem. A qa to që ke javën e kalu me ki nona? Nej, se së problem, atin. Milaema zekën, apo? Jo, jo, Milaema. Jo, duke i për në gjanë, pa. Nej, se së problem, së problem. Nalu, shumë i për në gjanë, se dha jo pa kështu edhe... Ai, s'o problem, atin po ça Leo lem rahat, ça ke dol. Jo, s'o rahat. Zgate. Po, çdo dasëm ti vjen me mutja api ka spodi valla ni shumë simbolike për 30.000 euro. Vetë me çdasëm thon merr edhe instrumente se pa lidhje. Çdo dasëm mu so? 30.000 apo 50.000 o burr. Jo, jo me flas. Jo se kem pun. Hey. Sërdije, që, treni, ty, treni, që, hej, sërdije, sërdije, që më slej mëre këtu se së veni me flejt këna me shkundacëm, hej, du të mi qita, o, i kara se i ligi, kligi, apo, klig, të i pak ti i kara në kry, 50.000 euro së mësu, gjuna, bënjake, vërfanjake, e qysh mëre, Mazi jo, ti s'po mësën ashtë qishi se t'kisha këthil, për një me po. Qu se më rritëm, qu, tyt, tyt. Qu më re? Ku, ku s'po qot? A bën, po s'kom pështy mune. Puh, që, qu se ti japi 20.000 euro, hajde. Hajde, mure, o i hupe 30.000 euro, adjall. Ja, qa? 30.000 euro i hupe. Qu, qu se t'vasën me shpejt loq ka jam e qu. Hej, shqiptari dhe mel 50.000 euro dhe kishe po flej, hej, jesht. Së problem, po, së problem? Juu, pa, pa! A, ma qëto? Ja, hajtë ta mojë në dhe, s'ke si vjo. Ka dole, shkoll, ka dole. Haji dhe flak e malit tim, rënda file më lume ves, ne këtë nato pagim, putje tane po e pres, prejnin tim në vëqer pikëdim, do të shkrigem da shuni, e ja pres me padurim, të jetojnë sa jem të ri. Të kujtoj me malë, ndihet në akirë, a do t'kem t'y valë, lullen për shafirë. Si zanë marie, trupin si selvirë, synin zjarë, buzën si qërëshirë. Haj dhe flak e malit tim, rënda file me du me ves, ne këtë në pagim. Tjene ta me e po e pres, prejnin tim nuk gjen piknim, do të shkrijem ta shuni, e ja pres me padurim, të jetojnë sa jem të Kujtoj me ma, ndihet në agir, a do t'kem t'y val, lullen për shafir. Si zanë marie, grupin si sevi, synin zjarë e, buzën si qërëshi. Haj dhe flak e malit i tim, të rëmë.
me ves Ne këtë nat pagim Putjen e ta me po e pres Prenim tim nuk gjepi këndim Do të shkrijem dashuni E jatë pres me padurim Të jetojmë sa jem të ri Haji dhe flake madhët tim Rënda file më lu me ves Ne këtë nat pagim Putjen ta me po e pres Prenim tim nuk gjepi këndim Do të shkrijem dashuni E jatë pres me padurim Jetojmë sa jem të ri Faleminderit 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 shumë Të ndëruar musafir publik në salë Qëse onë të vini nga Podujeva jo në bukur E Republikës Kosovës Duat falenderoj gjithashtu edhe Bendin e mirëkullushëm Se onë të që kemi në prapë më të panë Një të orë të kiti për bendin e kërkojnë nga ona juaj Si dhe për këngëtarin që sonde kemi para këti bendi Vullnet Zhunicin, të knuf zemra e ishalla edhe shumë vite këndon ka qëbukur. Ne i falenderojmë ata që në mështesin gjithë dhe javë, duke filluar nga kolegji universitar fama në Prishtin, Gjilal Mitrovic dhe në Prizren njërë. Malirë që duha të rokitje prapë. Shkojmë në Lipjan me Dino Company i cila merë dhe me shqitin e betonit dhe qeramikës dhe shumë punëve të tjera dheri të ndërtimi dhe shqitja e banesa. Ne, Gjilal, ceni kompani, ndërtim banesor dhe shqitin e kosisht banesat bukur Angjilan Sadoni, këtjen cenit, cilit cen qaj që ndërton. Mirë, shkojmë në, u lolla pak po këta sponsor që i përmeni në nëndimboj nuk kam qora pa i shku dhe në fund. Shkojmë në Slatin, hotel, restaurant, mondial park, i cili mirët për organizime dasma dhe ahenqe të ndryshme familjare, si dhe konferenca të ndryshme shkencore. Shkojmë në saloni i qeramikës Maloku në Vushtresi dhe servisi Renault Maloku të rethi i Dragodalin të rruga për në Mitrovic. Uj që e pim në përshdo javës që une ja qesë më spori vetit, uj grand me gaz dhe pa gaz. Dhe studio Urban Record driton rrukov si që merët me fotot e emisionet të përjafshëm prall me të panë. E unë e kam tash knesin të i fëtëjmë mësafirët e mi personët që janë bukur numëri masë që pëshin i karikat dhe vetë. I këni pa shumë këngëtarë të stratës që mere me muzikë, me mbrëmje të ndryshme linore dhe me dasma, organizime e të tjera të tjera. Por këta këngëtarë, shumë i se këtune këngëtarëve, ka një njeri i cili ja menagjën punët e tyri, ja menagjën koncertet, mbrëmjet e të tjera, e të tjera, e të tjera. Sonde kemi fëtuar njerin për menagjërve me sukses shumë në vendin tonë, i cili jeton e Zvicër, a jështë Avni Selimi. Hajde Avni! Avnia! Vjeni pari, Avni, mi mbrëmë dhe misë herdhe, ullu në klohën tim të djath, Avni, misë herdhe, rahatou. Që kjo është Avnia që i ban të lash diasporën shqiptare me organizimit të ndryshme. Vjen nga Tetova e Bukur, këngëtarja e madhe, Big Ma Ma. Hajde, Big! Erë pranë vera. Erdi vera, si jeni. Si gjithmonë, parën, bravo. Nuk dija të nxanë, po, nxuni, shumirë. Si gjithmonë, pa parlejmërim, këtë dosti jemë, Shqipëri Kelmendi, që pëshin një dhe vetë, Shqipëri Kelmendi, Pavlove, si kalove, te... Kush? Jo, më veqerda, kështë... Veqerda? Për me? Mirë, anë i ullu këtë dush, pa Shqipëri, por rrim pak, pas e jerdhe. Shqipëri, e ratu? Po, qështë... I para haqëm. Dhe... Një këngëtar tjetër, shumë atraktiv që ju e do një gjithë, një mikë ju një prallës me të panë. Blero, një duhet rokitit me Blero. Hadi Blerim. Një blomë dhe mishtë jërë dhe në prallë me të panë, ullu në karrike në të ofër Avnijës. Që bigje puthit i apreke, qëka u bu kështu? Qëka i një ty po me ta krytë djale? Ja dojnë a qelin. Blerimi një kohë shkurt, që 2-3 mujnë në prallë me të panë ka qenë që ka qenë Musafirë dhe musafirë tërthorë azi me Skype, hera 2-3, për mduke të blerim i në prallë. Përshka jemi sonë dhe me këta këngëtarë këtu dhe me Avnin është që ty të rëgojmë këti publikë të dashër që punë artista që është bëhët, që është funksionar një të atyre, që është ahjekin, aknoqen, a desin rrugës, a hajna, pina, që ka bojnë. Avnin është, nga Zvicra, thashtë edhe njerë jetën e Zvicrë, po nga Kosova, Avni Selimi, i cili mirët me një punë të tjilë, me një zeje, shumë interesantë. Pije pak, pije pak. Ja, bigi, pije... Pije pak, pojë, se ullatë. O, të rrët njerë, falim dhe i shumë. Mësë, këtë qitë nëjësën. Ma dhonë efektiv jetë. Unë i shërbej me ujë pa gasë, a me gasë? Pa gasë. Pa gasë? Ose langë mollë, nëse keni blerë. Langë mollë. Shqipëri, pa gasë? Pa gasë. Se jesë mutë. A kilo?
Pagas, vlerim lang mulle, jo po kena mulla. Pagas a me gas? Pagas. Pse pe mon këta me gas, këta s'po qkaj ka esur. Shumë cicijash, jeni kanë gjithë, jeni kanë cicijash. Këtë me ujë po na prit një njëri që të nëjë soka, nëjë sen tjetër, a nëjë. Në gjithë dringa. A për të bukë? A edhe bukë, unë kisha angër, s'kisha fritu. Në ty t'kisha angër, ja bukë. A ka kur që jenin bukë bigin, dhe me gatu 18 grada në mojnë që mishni. Dhe mërë ty me marë, me të hangër këtë kocije, qa me të hangër, a me hangër avnin këna që në ndullë. Avnin me hangër? Avnin ha më galajë se pak ma qele hanë edhe. Si hu babu, ba ta... Si Haribo! Haribo, Haribo, bravo. Avnin, të gona pak për këntarën. A janë që është doken artistat që shumë i na në televizion publiku? Fëll drejt, a janë ofshti me punu me këtë kategorit njerëzve, se na i njo me tonë, jemi kolegë në zveti, po vëvdoko që nuk është bashkë letë me punu me ta. Shpëtëm, Pik Spori, falemderit për ftesën që më këti bo. Pik Spori, falemderit ty që i ardhë. Po. Nuk është fështirë me punu. Pëse u kësirë mu? Të dirë ku në kanë zemra. Ashtë mirë me punu. Me artista nuk është fështirë, më varët qëfar marrëveshje banë, qëfar që është silësh me ta. Nëse... Se e parët, që si... Nëse se e parët, ta fillojnë qysh prej Kosovës, të që SMS-a, që në i parët... SMS-a zonin ta që si në për televizion, e kam ose, mua betin të... Në për gazetën, në për sene, po ja... Sa për informat, Avnija, në këtë javë që pojlojnë pasë, ka festu 15 vjetorin e karierës e ti si menager i shumë këngëtarëve. 15 vjetë me këngëtore, më ka gjallë, halo, më s'po që përqë. Kështë e kejtë fjallë t'jallë. Okej, t'jallë t'jallë. Mërë fjallë t'jallë. E palë, a e t'kallë ra e ke ru vetë, avni? Ja, i kam ru. Për një me? Pjesërisht i ka të ra me kushtë të ka doshtë me po një farë balansimi. Një farë balansimi, shumë mirë. Po, avni, du me hek pa kështo se për më do këtë t'inkmi që t'u knaqë. Po, është vërtet se e kemi festuar në 15 vjetorin e karrierës. E, mos më duhet pyetjes, lëmë 15 vjetorin. Është vështirë. Tim vete thashta për informat publikun. Sa për informat. Nuk pyeta hala që keni kalu, kush e ka organizuar e kështu me radhë. Nuk është vështirë, nuk është vështirë, shpëtim. Le të shme punu me atë që kuptosh. Shpejt, mirë, do të thonë me korrektë me unë smoj me thonë që i kam veç bashkëpunëtor, po edhe me çe kolege jemi njerëz familjar që në ka lidhë proposë biznisi, në ka lidhë dhe... Sa artista në i kia vlinë menagjim? Jam prafërsisht një 30. 30 artista menagjim? Dhe ku jenë tjerë, në vështë trejme. Ata janë sonte me mbrëmjet matura dhe zotri blenë mare. Artist tjerë kam pasë më shumë numërin malë, po avnija... Blero, në vetë me kanë zonë asë një tjerë, s'ka vlinë. Jo, Blero dhe Bigi kanë anullu sonte mbrëmje, por më respektu ma shumë për... A i veqon ti avni ka pak ta artist, për shambull, dojë dhe më shumë, dojë dhe më pak, dojë dhe i ban mbrëmje ma shumë, në venë më të mirë, dojë dhe pak ma pak... Jo, unë nuk i veqoj, i veqoj... Vishë me soj si fmin se lom të bëj, i kam si së mundë shmi da që thojnë. Jo, si veqoj unë, absolut, për mu janë njejtë krejtë. Artistat? Krejtë janë njejtë. A ba se fkin femna në moshkoj artista, për shumë? Me femna. Jo, atin se është e vërtetë se me femrat është me pas pak më shumë kujdes, do të më respekto pak më shumë se femra është femra. Pra ndihme, si të ata pak më. Po, janë edhe disa prej meshkuj që do të më kujdes pak më shumë. Se u si mua petë së këtë. Po, së di, me ti qeshë më ka me, Blerim, të vetë. Blerim, Mirrama, mirës të erë, po shkoj kështu, jo nga ora normal, po kontra. Mirrama dhe mirës të erë, Mirrama, është pëtim. Për herë të tretë në këtë sezon. Falënderit që na keni. Era dytë realisht po një. Era dytë po një që kanë kështu po. Me ish grun në Skype, në lidhje skajpore. Ta gjera pa pranë një herë. Ta më dalë mandet të punës atë. Avnija është... Val, Blerim, se për shambull një pjesë e artistës në kanë menagjer nonën, na kemë avnijin për shambull. Ba ma që farë dalimi? Ta kam babën. E qaj bjen ka avni? Ha? Ha? To jetë është. Po, Blerim? Jo, vazhdo, se... Okej, Shqipëri, mi mrama dhe mi se jerë dhe në prallën tonë, në shpinë tonë, prallën të panë. Mi mrama mirë se gjeta juve, po dojeve në krejtë ata që përna shojnë, orkestrën, vullnetin. Falem dhejtë, ka që kështë e për Shqipërin, Bigi? Po, që ka që kryon, edhe pak më pojtë. Shqipe, të kona pak për avnijen, avnijen tonë. Avnosh, buke rosh. Avnija... Sabrije, tha qështu. Po, Sabriana. Po edhe avnija tha dhe marit, ma avnin jemi edhe shok ma shumë. Pse për shakë se kinonë komplet... menagjire ti, menagjire tonën, Shqipëri? Po nuk e di që dikosh për moshkë ve kononën. Ose popën për shamëllë, pëse Shqipëri se kinë? O s'ka kose për...
Jo po, ta me shti pa avnije që i unë të në dosh. Dhe më thonë, ti dosh me shti babën, se përsham u da ti që... Ja, një gana me... Adelina vëllimisht e ka posë nonën, Zanvina Hala ka nonën, një pjesë e këptarëve shumë e kanë menagjerë, që mjerë me punë ty në nonën. Alloj, me shpetim na... Nun jam për atje me prej ardhe i rrugove së vloj, malsis. Jo, ti e kje dhe burnore. Po, edhe na kështë nuk i sjesim për të grotë, për kësi. Bigi, t'lash për fund se... Si e më bërësirë. Po, alo, së më bërë me... Na, po, po, më falë, vazhdo. Për avnin, qka po të me vetë? Jo, kur gjo, bej stash për avnin, di qka kështu... Kur gjo t'i vete për avnin, thash më avnin jemi shuk, punojmë bashkë që 10 vjetë gati. Dhe i tash vesh një tjetë, po? Atë këndonë e mu përlanë e me amin kështë në telefon. Në SMS, trombak ose me telefonat trombak me ndru kështë. Nuk bina punën, se unë edhe avnija jemi kështë si natyra dhe të njajta kështë. Se e kemi dytë një nonë, po menoj një jamën të një nonës. Po nonat e kemi të ndryshme. Hajri, hajri. Edhe se di jemi edhe si natyra kështë të njajta. Kongën e Gjemilës, për shemull, kam qef me kënu gjithë. Qima, po qima për së i të vëmija. Do atë vëkitje, e thome mirë. Vigi, nga të tova, mirë mrama dhe mirë se jërë dhe në të prallë më të panë. Mirë mrama, mirë se u gjeta. Ty zëbët për pravëni, jenë se folën këta dy, folën avonë në pak, më ndëj bohët shumë. Të regona pak për njërët e fundit e Big Mamës, a është e vërtet që Bigi është arestu në Tiran nga policia, apo është vetëm... Ta se them. Ah, më rëshpëtim, edhe unë pikri zhvendosa këtë emision të vitë flasë për 24 orëshin tim në Burg. Shtinë në Burg? Më shtinë në Burg. Po, më shtinë në Burg. Shë që nuk këm bajtë 24 orë si e kanë shkrujtë ato, po asë 2 minuta nuk mëshin me mbajtë, thënë kësi budalicën e sujnë a majnë, a dilë për jashtë ma shpejtë. Në gjarjen, pse ardhi të Burgi, pse me him Burg, Big Mama për shama, që ki bo? Jo, atë e në thashtë të temi, ishte shaka se nuk më kares të kërkush. E bënëm një videoklip fundit me Bes Kalakun edhe me Ratin, pashtë e kishim misafire speciale Rezin e Portokalisë dhe gjyshen e Besit Ien. Që e gjyshen me automatë, shë ke punë nësaj? Po, aty bënëm një foto me Kalash, ajo nuk ishtë Kalash i vërtet, ishte lojnat e nipa vetëmi i kisha marrën. Doli foto edhe normalisht i gazetar dojmë të ashesin lajmin e vetë, si në që dojmë të ashesin materialin, po ju falimderoj shumë, për shkak se ky ishte marketing, po ti kisha qitë cicat, më falin një shprejhje, nuk dhe ishte ashtë marketing i madhë, sësa me Kalashat ishte marketing i papam, kështu që falimderi gjithë gazetat. Spata nevaj, asë mu desh, asë mu cëkullagaf, asë nëj porno video me bo, me Kalashat me arestimin, me heci konga në përmedja, isha hit, numër një. Kështu që falimderi. Dhe bërë një jetë nos Jo, jo, si qita, s'bata nevoj, rov kalashi. Po t'kuptova, po. Kuha, kja, Bigi, është interesant se është moshkull. Cili kalash on? Kalashi... Automata kishim, kalashi. Jo, shoqja jote. Në fakt në ishim rrill kalash, uneve ija. Bigi, spotin e fundit. Tregojna pak për kongën e fundit. Për spotin me Besin edhe me Ratin është një parodi, një kanë ku... Dhe me thënë, gjithë e tim se është aktor shumë i njoftëm, Beskallaku. E përshëndesim, Besin. E përshëndesim, gjithashtu, bashkë me Ratin, e bëm një kombinim bukur. Me një fjallë ata them, unë bledhëm tre budalë që a mundale. Avni, e ngumë, blerën Shqipën edhe Bigin, në falën pak për ty, pak e pak për karrijen, pak për muziken. Jo, nështë këmë folë për Avnin. Unë me bëm me folë për Avnin. Edhe pak, ti ma në fund folë për Avnin. Tregojna pak. Pse s'ke plëvu në herë me kënu vetë avni, e mësë më morë me këngëtor t'je, për më shku vetë më brami, për shakull. Së më shkëllëzani. Me leje. A ke plëvu në herë avni me këndu, për shakull? Me leje, jo, avnija kënë shumë mirë. Ja, ja, në kështërët. Avnija kënën mirë, gëmë të ju. Avnija në kërë, kënë? Kër jenë në kërë, kënën, perfekt. E thërën, stash këthejtë. Lëllia të bunarit, lëllia i në të... Pa, blerimi në? Po, tash duhet mja njështë për kitë... Okej, s'ka lidhe, s'ka lidhe. Hajde, ndikon, shkojmë kur dush. Se prej këtheu ka kibla, bjo. Ka, ka është se këtë se dihen.
Ja kësë. Lije, bërë. Vjena djali, që pa ta mirë të kësaj djali? Ja, së. Shoj! Djali, hajde. Hajde. Nështë? Po, Shqipëri, avnija këndon bugur, tha, po? Po, më avnijin shpesh të kur bujmë rrugë me kerë. Po? Avnija kënon. I din kong beg i mirë, edhe i këm thonë në jera vëni pëse s'ke provu, lothe, a dhe me kënu, ja më vjen marrë dhe, a kështu... Që shë avnet, vjen marrë me këndu? Jo më rësë vjen marrë me këndu, po zdi me kënu, po veç... Ja, ja, avnet, ashtë një kong për kënu. Së është e vërtit. Të regojnë avnet së rimi ku malë ma shumë të mbramje. Gjermani, Zvicër, Suedi, Belgjik, në Evropë, di këtë Evropën, po cilin vene kiti ma shumë që e nje publikun edhe i nje Gjenevë. Po mënoj ata pronarët e klubë dhe diskotekave që ti e ki ma letë bashkëpunimi me ta. Bigi për dhe Gjenevë, po njëtë në Gjenevë, është e vërtet, po faktikisht Zvicra është ma frekuentume për artista, ku artista për përfamojnë gjitho vikendë. Pse për shumë, Lavni, a ke mëndu në herë pëse mund më konë Zvicra ma mizë ku Gjermania për këtë punë? Paj, na Zvicra e kemi valutën e kena halon franga, edhe të më thonë ekonomia e Zvicrës është me e fort se ato shtetet tjera. Dhe shqiptarët atje kanë më shumë pare, të më thonë. Qëta është nuk e di, unë e gjerologarin e kërkujnë, po... Kanë më shumë, si kënë Gjermani? Kanë më shumë, po, dhe më thonë, në krasim e Gjermani, në Austrië, në Francë, në Italië, në Zvicrë është më e mirë. Okej. Falë. Edo së një. Okej, si e s'ka Hajde. Andegon? Më falë se për të mërujem pak sonde, po... Najbërë. Hajde. Blerim, me avnim për onë bukur gjatë dhe jene për këtë Evropën, për diasporën, për Gjermani, Zvicër, Skandinavija, atje ku këtu një kod gjatë, në Suedi. Ku një është ma mirë, Blerim, ku e një vetën pak ma mirë dhe ku shkën ma me qef? Në cilin pjesë të Evropës dhe të botës? Në Zvicër. Por shqiptarë, në Zvicër. Po. Edhe ti në Zvicër. Me shumë qef shkën në Zvicër. Pse vlerim në Zvicër? Pse po kështi më? Pse po dojë. Pse vlerim në Zvicër? Pse më koma afer mu më adin SMS-et i ku shenë marirë, më ti e mua. Pse është veni mirë për një me. Shpëtim edhe ka. Ka shumë shqiptarë edhe janë për një me, janë qeflit mëdhej edhe dini bë atmosferën për mënoj. Ta shumë pa dalim prej veneve tjera, po Zvicra ka bëllë një farë traditën kuptimin e mbramjeve, për të që, shumë mirë. Dhe më thonë, ti Zvicër një është më mirë. Po, në gjitha aspekt. Në Zvicër një më njëtë si në Suedi. Më mirë në Suedi. Më mirë në Suedi. Më mirë në Suedi. Shumë bukur. Shqipëri, ka fillu vera, të gona pak për verën 2015, për juve. Vera 2015 si vera tjera. Si vera tjera. Me mbromje, me darës, ma kona gjegje, ma rrosë, si në tia. Bigja po kronë zënë e ti, ti, në të kronë e herë? Si, jo. A shkonë si u paketë kështu edhe me vosët edhe... Edhe i bëj edhe krejtë. Edhe i presë edhe si presë. A të kronë e herë në të plumë mëshë, për se ti s'me dhomë me vete ka të dirëshë. Pej ati ja hengu. Këtë ka një kaqore, mjë Bigi. Më varët se si është pacienti. Herën e fundit që ka qenë, a ke do të jasit pak ma vonë për klipin. Okej. Po, herën e fundit a ke këndu pak Kong Live. Të të varqe, në ke këndu kong të Kosovës, në mdo këtë edhe së Qëprisë ke këndu pak shtu. Kretë këndu. Kretëve. A bërë, i kemi sëmë dhe mungu shumë këngëtarë të në emision Avnija Pajtu, është ti me lërnu pak live këngëtarët e juj dhe mësaferët e mi sëmë dhe? Avnija? E këngëtarët, blerim. Pa i qitë parët, në e kena problem. Pa e dhonë parët, ju s'këndoni, ha? Avni, mos i dule të parët, të këna qmimin ma tullë të këngëtarit në Kosovë pa emën, edhe ma të lartin të mund shumë të këngëtarit në Kosovë. Për shambull, pej 300 dhe në 3.000, ose pej 300 dhe në 15.000. Cili këngëtar, cili, mos pa përmen emlin, jo, po qmimin kështu. Sa varjojnë. Sa, po, sa varjojnë. Ma i ulti dhe ma i... Ka vetëm bileta? Jo, se tana ju shkojnë kjo AKM-ja, AKI-ja. AKP-ja. AKP-ja, ju bitë shpia. AKP-ja, jo, jo. AKM-ja. Po, ju bitë shpia, kështu së përnë mirë. Jo, ti mos të tërgo, për shambull, blerimi merë 5.000 euro, për shambull, po tërgo në kështu. Qmimi këngëtarëve, diasporë është prej kaqë dhe rinë kaqë? Është prej 1.000 euro dhe në 7.000 euro. Dhe në 7.000 euro? Po. E qka përnej që i merë 7.000 euro, për shambull? Pa i më varë... Qëtë plëqë! Qëtë plëqë, po. Prej 1.000 dhe në 7.000. Plus hargjimet. Plus shpenzimet e ultimit dhe hotelit, akomodimit e tyllë. Edhe nëse s'ka wifi, atë e është probleme. Nëse s'ka qka? Wifi me një hotel, është probleme. A, internet? Po, dalin prej hotelit edhe shkojnë marin. A ki probleme avni me këntarë, për shambull, me një, me blerimin që kemi ofërsonët. A ki probleme me blerimin? Ja, s'ka shumë probleme ta. Kjo është
I mirë, i kuptushëm, kuptonë senet shumë shpetë. Blerimi? Nëse një diplonor nuk i ofrojnë në kushtet e mira, kjo e banë zidhin vetë. Dele, qa banë? E gjanë hotelin vetë, dele pagun vetë, edhe... E mos... Ok, dole ma vohë pak të pare. Më jo, mundësisht. Ha? Mundësisht. Ma vohë pak të lektë. Ok. Blerim, pas bashkëpunimit fundit me shkurtën, qka prej teje, qka prejsi? Çka pret publiku? Shpëtim, po mendoj që jena në përvendim si për një projekt të interesant edhe të këshillum. Emra, s'ko? Ka, po hala nuk është koha mi thonë, jena i sem, po thjesht deri sa të përfundohet komplet si në total projekti, më majtë pak ma ma privat, po. Shumë bukur, Biki, pak live me Shqipën, mos jeni sonë, keni qenë edhe në fundit bashkë. Se nuk apoj. Në gjithë jemi bashkë. Gjithë. Poni me, a? Pa. A keni një falë lidhë i kështu? Po, kësmet, kena vendosë bufe ju. Ju dy me zvedja? Po, kësmet. Vjena që ashtu. Nuk shkon dyja femra, që ishë më mënoni, se alosës. Lesbike jemi. Mikrofoni pak, orkestra. Ka të që jena malë gjitha këtë. E, po, normal. Nëse në... Bigi. He. Jo të të varqe, jo të qepis ju, but jo... A u be që ki ma. Ha, ma! Gjivertajte, shetaj, po... Hajt, fal! Shko më kja folle, ma muqe. Gjime se e lesh gjallë kolla, unë pitaj se në shkojt e shkolla. A pa mbigi, a ke pumë në jemë e lakru kong Oda, për shabu. E Oda, ve? E shtip, a je di, po ty, sa aje diqka tjetër. Oda, ve? Për shabu. Për shabu. Po dovolë diqka. Po bëlluar, kur dhujsh në qarë... Tuda, në Oda, me qitelia. Hajde din bashën. Hajde. Shumë mirë. Orkestra jemi gati. Me shipën bashkë, normalisht. Me shipën. S'moj së për sotë të naditetë. Stop, hajde. Stop, edhe një me falë. So, se s'ka baba tjetër. Timo Qo tu të fjela, qysh më myke, reqe shkelva. Qo reqo, qo t'jalo, qo më i miri në nëso, se zbanana t'jetero. Qo reqo, qo t'jalo, o qo më i miri, nones, oses, bonona tjetero. Je do atë rukitin për Bigin dhe për Shqipe Kelmendin. Bigi dhe Shqipe, ju e dini që... Shqipe i thëmë. Shqipe, ju thëmë, mosh këllush për s'ka lidhje. Ne me pëse thënë Shqipe, Shqipe? Ka metë që thë. Ty t'ka metë mëti? O thësh, me pa nëru pak? O, ti... Le! Djollë. E keni Bigi edhe Shqipëri. E dini ju që ka shumë lojët të zhondrit muzikës, ma mirë shkurën e dini, sigurisht. A ka mund si ju për shumë t'ash repin e dini? Rep. A u nisi... Rep, val, val, jo, rep e dini. A mundi ju dy për shumë mja boni dith që t'ashti bjerë së dham nisë. Për shumë. Dhe qka mi e thamë, kështu... Tja, nuk mu ishe
Si që jim pak maltretim matë matë me në në nësë. Qa the? Maltretim, maltretim. Jo, qa thjollën për pora, që shëte? Qa thjollën që shëte bigi për pora? Si qik, ka përshet. Maltretim, si qik. A, këtë thot, që me thash. Si qik, A, pëse qik, po? Jetu në bo, disë. A ban bigi një disë avnisë dhe blerës, përsa në dëmja, po? Për shambu. Qa? Hej, s'përan. Hej, o admi, qeli në ki shumë të mirë, vës blerëm me blanshin, të ka kalit të kërë. Blerëm me vës... Fal, me blanshin! Kule e thu blansh, a të flokve? Po, blanshin boje në flokve. Okej, okay, vazhdoje dhe pak. S'po di tjetër. Oj, ja. Lulia oh. Jonë me limona, o... Këtu na? Po. E vazhdoje, me këta, a? Okej, okay. Shqipri? Diçka rep? Aulat, që shkjene, unë gjithë që kam bot, kisha bo a rep lidhje s'kam. Asun s'kam. Lidhje. Asun s'kam rep. Unë më kom lidhje rep. Anja, pa që të repin, pala. Qa ta mërmeni avni qa po do këtë vetja. Blero rinës. Blero rinës serios. Qa mi thonë mërë tjetër gjo, me... E ku që i kishu më nëjës? Ti ka të ku që i kishu më nëjës, po të kom birë nohën me karrik. Qa ki ndodhë? Me kalash! Po, qa mi thonë më rëmo? Falë që i pri, adinë, falë vlovjam, së më funo vetën. Më së më në vetën, a banë që të repin, ti veç me këthy në talaga. Shto, më në banë ti, e di, që të repovimin në talaga me po. Më bëdoj të me vetën me talon këtë djemë? A pa të E pse veç rep dhe talavat? Zdi, po pis po du se e, ma vonë ka dhe pse. A po, ha? Që e bigit ja jo? Që? Që? Për herë, na. A se s'po shkojnë të ato pak? Ta shkojnë të ata une. A, ato na bëjnë disë neve. O, bro. A në të na bëjnë ato para neve. Hajde. Ja, për talavat. Do të ndo, ja, të klutëm. E koptaj këtë pjesë po. A, po, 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 no. Na-ma-na-ma-na-ma-na-ma-na-ma-na-va Vindoni shoko hajde Shok more vlazije Aj shok more vlazije Ku pekroj avni selimin Aj shokun e tije, gjatë shokun e tije Aj këtë blerimin belin, belit në i kanë dhane A vartë boli po blerim O poret me t'i dhane A man men blerim, zvizër kur jem konë O ku jonë vore të avni, atina i ke dhonë O fort nervoz të avni, jo Pandirë Me të porra, për shka Po, po, e murarë, për të porra, po që Po, dalë sa shkrim dhe këtë Po, nësa e shojmë avni, në shojmë si Si dolar, si euro, si franka A ka do me e një do porra avni, si jo për shamu A din? Të ka e zbro mja mi, më thonë që avni se shkoj mirë, sonë të? Nuk dhejtë nësi i mërë vetë, e? I mërë vetë, i nëllë, bravo. Vete që farkirë e vëzit. Avni, që farkirë, ma kine vëzit? Me të blerimi. Blerimi, që farkirë e vëzit? Që farkirë e vëzit, avni? Të kam blerimi. A i pagunta të avni shtetit? Po. A ti ja këtu? Në Zvicër. Në Zvicër, a? Që që thojnë tatimit gjemanisht? Ampo. Ampo? Frangjesht. A frangjesht? Frangjesht. A ti jeni në menë në kantonin francet, kështu? Mirë. O ja pitis dhe ja pitis dhe gravet, kthash më sotirsit. Lerem. Ta dy këng koleg tua Lena Bigi dhe Shqipëria. Jo. Shqipja. Na bënë një disk kisha. Ta bënë një disk. Po. Ta këndum pak tallavat, këndum pak rap. Në cilën zonë do t'ja kisha këtu? Në cilën dush më? Jo, po më ndaj, a dhe çish unë? Po më ndaj. Po na. Po më ndaj. Ja. Po më ndaj, ma bëjti. Hm? Pash zotin avnijan e me... Jo, se, jom... I du shumë për në me dhe i kom shumë... Cili ma shumë e donë, të kohë drejtë? Drejtë. Me bigën Ivna që nimi vjetë, kështë që...
kanë hirë. Po edhe këto e kam marrë. Kam lloç. Kemi gjatë. E kemi. Ju kuptoj zamra jam. Sa pretendo do? Po çysh jo lo. A ka këngëtor të mirë pas Sabre në Kosovë? Po ka zamër, ka tri, ka gjenerata të mira janë. Pas Sabre, pas Sabre, në ty të mbas, po, për shambull, a në jeti me këngëtor të ri, për shambull, Marcelin që kënën. Kush, kush haj? Këngëtor e Shqipëris që këndon me atë flotë mojë, Marcelja, i vugli, a i... Jo, zamëra janë, ma të lutëm. Se? Ma ku i në gjohë në këta? Unë i në gjohë. Kongëtarë, kongëtarë që janë Marcela, që ka pithu ati, nuk i në gjatë, lutëm, shpetim, mësëm, nuk... E cilin e ki qëti për këngëtarëve, basë të brejtë? Pa një njeti? Po ka të mirë, krejtë janë të mirë, apë. Ka të mirë, po... A ki po pare heqë kështu? Unë e kom pare sa dush. Kom pare... Po... Shumë mirë. Kom pare, zemër... Po pi hargjohë? Po s'dija s'kam i hargjohë ato shkreta. Pore. Dalë, blej, shëtiti... Parthima, kështu gjallë, puca, rypa... Gardarobja me din krejtë që jem pak ma i veçantë, pak ma... Unë kënoj që 50 vjetë zemër, që 50 vjetë kënojëm. Shtë vërtet? Unë kom kënu matë. Sot jem bo platë, platë e platë. Unë jem halo e moj tregu. Shtë vërtet? Edhe i kom 70 vjetë, e din avnija ja ho zemrën s'ti atë mëndëshet. Shqipri Kelmendi, kolegu ju në aktori dhe këngëtori mërkullushëm, i cilin na imitoj pak Vacin Sabri Sabrianën, po avni? Ndesha ndërvi pak të Shqipri ju, është me të vërtit i vetëmi person që imiton Sabri Gjizullahun. Për me? Ju për me ofendu, po kena shumë respekt për Aqen Sabri. Absolutisht. Me qenë se kena shumë koncerti që i bojnë bashkë Shqipri ju. Edhe unë e bashkëpunoj me Sabrin që 6 vite. A ka një që nuk e donë Sabrin, të regom drejt? Jo, s'ka, asë njëri. S'ka, bro? Ashtë njëri maj madhë, dhëtë mu krenu krejt Shqiptaria për atë njëri. Normal. Pa të ashtë të që kemi. Bravo, amni. Edhe, ashtë i vetëmi person që nuk punon për pare, po veç që e donë muzikën edhe donë miknaq njerëzit. Ashtë të vërtet? Sabrianu mo? Sabrianu mo? Nuk janë dy, ashtë një. Për një për mbesa e bashkëshortën e gjithë. Pa normal, zemre, mune për qëta i kam. Pa, e ojnë i duar të rëgjitje për... I duar të rëgjitje për Sabri, Fejzullahun! Njërim, tëjmi të... Po, e të pëse se ta shkujnë shpesh në për koncertin bashkë edhe... Me zi Sabri. Në dhemi është që Sabrin, për një me shumë e du, edhe më respektan edhe më danë, edhe sigurisht nështë ta prej dikuj tjetër nështë ta prejket, po në mund nështë ta dhe vetë profesioni prej aktorit preja, se nuk e male janë. Ashtë kemi me imituhu, mëse hinin imitim dhe këngëtarë dhe këngëtarët e tjera, pas pak. Po, ma, sa... Nalo pak, Shqipri, disim lërim. Disim? Po të abojmë mise, po të asarojmë për mundhezit i ma shumë. Jo, jo, nëse kom problem, unë është mas pari një arsye pëse si po i des ty në. A ja obojnë aty në ty nën. Me këta? Mi ju bo në disë ty në këta bo në shumë emën. Po të si për në disës. E që kjo është? Po që kjo në disë, a thonë? Në po disë në këta bojnë shumë emën. Aaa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 a
Blero me qëllime të? Lutë, Blero, që o kjo mendima si? Mos e ishim pak, ja, Blero nuk është mendim madhë, po është djallë që sët, unë e kumplu pak me presion, dy po shumë të levënota dhe shumë, asë e ka thënë që jemi lotë, ka vënaj del me njëstutë dhe unë e arsytoj, po ti i lotë, po ti s'lodhë shkoro dhe ti njeri. Qa i botë ti se nuk është Big Mama o Blero, lodhë njeri. Kush, pa i bashkë në kodën me mund të nëtë. Stop, kamera, aframa pak bikin. Falem e shpakëm. Hajde, shkoro. Po se vjene e misurë, mosë në gëmonë e misurë, mosë më të bimë misurë më të qështë. Ha? O bo? Qi shejka? Ose pëndër prim këtë. Zurra i bot njëri. Lebra, s'po do shtu. Po është pak pa qef, djali me grebë. Vazhdojmë. Hajde, ashkojmë. Hajde, Big, apo kusë, Big, hajde si në avon pak. Hajde, që do? Ashkojmë, antikon.
Qo të kom fajon? Shkoj! Bis pak, qështë i pitë, mur. I pitë të rotë është. Hajde, ande, ku në falë. Cëllë të ke ujtë, qëta? A da është të pak ujtë, shkëtë dhe mjë. Ja. 3, 2, 1, shkoj. Bigi, që ka the prom, ku i kondej me nxes? Se nuk po të... Jem kanë me vlerën edhe më po du me të aprish këtë tripin që e ke njës, se të kom prevalit. Aha. Qa i ke bo? E kom prevalit, të ina në t'i që, avnijën të t'bo kamerë më shëfë, mos e hafarën. Pa shazotin jën të t'bo kamerë më shëfë. Ti mu. Blerën, hësë të koma, frajk! Hajde blerim se Bigi. Hajde blerim se. Hajde se Bigi e bënë publike. Pse na prishë plonë se këta pas deri në fund çështë më janë zi jetën kish kaj. Jo. Po po kesh një po. Do sa ne jemi normal na ndodhem pse për ma prishë tripin. Ne faleminderit. Çto pore se ke pa. Unë. Ne do të kemi për kish kaj të tregon. Nervoz. Se vetëm diçka veç e keni lujt rolin profi. Pikur kanë hyrë, asjeni nuk jena mirë, kretje mi të loshëm. Pikur hyni, kënë si abën te, avni unë si jo mirë, abën unë mos dalë, avni mos jo mirë, shumë, tëmë, qa ki brajde dalim bashkë atë, avni si jo mirë, jo, beki me dalë, jo, beki me dalë, jo, beki me dalë. Hynën, kër dulë herën e partë, mu duk i dyshim, a nuk më kanë të regu. Herën e dytë, herën e dytë kur dulë, merë shumë kesh për avni unë, kështu që... Një do të kiti për avni, për blanën, për bigin edhe për shqipen. Fillojmë me emisionin të amante dhe tash keme lujt pak kështu me Avnijën se Avnija neve në hanë shpirë, të në nason të du të mja hongë këti. Avni, mi kemë përsh 30 koncert. Por të në traze, këta më hanë shpirë të mu. Jo, në hanë shpirë të se përna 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 Që shumë njëra të regora të drejnë. Unë s'ke shtu për në metash, a o shumë në rëzdo. E t'ashti, a, unë rëzdo. E që t'ashtu po shumë keq, a më mërë shumë keq, e se vrejta në sy e pashtë edhe një si dridhet. Edhe kjo u këthi i tha, i tha dhe me kemë, se mbjen kësho a i pito, asen. Pa, po, a, o drejnë, që t'ka kanë mi po fare. Mu e fare, ju. Je të do kiti edhe njëherë ju lutëm. Juar. Vjerëmi në Roma, seriosisht, të njështë jelë të bërë. A i halasën e mërë vetën. Vetën se Blero dhe i tash kalujt pak ka hetë të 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 kaktorit mirë, Vjerëm? Jo, jo, mu shpëtimi, sincerisht, shpëtimi më tha mu, edhe në akina pas të bisedet dhe gjatë ditës në telefon, se për me avni në dora shumë edhe mi bëti qka me qitë në ciklet, kështu që... Se që vjen mare, gjitha ato pari i mirë i pjavni se kërë të kërë. Unë falje për ato, po desht me hi pak në rol edhe pak me në rozuar. Ama e ke hy rol të amam, se unë e të njoft të hy mirë, kur dole të parën herë të ashtë po i këcen këti ka dhe një herë që është të teli. Kur dole herën e dytë... Po që ata pak, edhe nuk më isha me dyshu, se e një njëtë. Jo, ama ka qenë e në mrapa e bëjke, unë e nuk dalë këj thote, kime dalë, bëjke Sfa ndjeni ishme të apot i kushtu? Sinan Hoxhës. Sinan Hoxhës, po. Sinan Hoxhës, e këna boni ka mirë në pëshef para 3 vite, po? Po, 2-3 vjetë. Në më thonë ka qenë iniciativa jote, bashkë me muë. Po. Po mirë. Po të ka kuptu ovaj që... Një mirë, ti që shunime ka zonë? Unë unë një shumë keqë. Ti shumë keqë, ha? Shumë keqë, unë di. Qka të ishe me vjetë? Unë me vjetë në të isha veç... A thu ku të të gjejtë blenimi me shka të shkonë, me të vërtit, garantë e thirë i taksi me shkuën, edhe qysh me zonë të panesa, të në masëri edhe dojnë të avullim. A të dojnë të avullim, du ti avni si ku i konë bro me në vikën, këto në vikën një anallë, kërës një anallë, si se e qova atje hajtë se... Denimi i parë është më 24 që konë i mëromi në austrimi janë në Lugolera. Me në Lu? Po, me në Lu. Se ka zonë dhe më kishu se ka zonë dhe më kishu mu. Se e Big? Ja, së mundi, unë e duha. Qështë e tova? Po, unë dreqë, jam ku mësë me hetu. Unë veti pojë qdo ditë kësi i sërën e mësë me hetu. E pash, të e njohë personalitetin e Blerës, një, të njohë ty për mizivirë, në thëjmë atje, për mizivirje. Për mizivirje. Edhe herën e pare hangre edhe unë. E hangre? E hangre. E, së kime hangre të në vëndi. Herën e ti... Në e hangre, hitë e këmë hangre. Vesë, halo, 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 halo. Edhe herën e dytë, e pashë se diçka sa rregull,
Edhe e pash se u bë keq edhe u mërzit edhe s'ia vlente ju më bën njërin me smuë. Bravo. Se mua me mua atë kish bash, kish ato. No, na s'ke pos, s'ke pos më në gjë, shumë në gjysora disa tamam disa disa. Es kalu se do të tamam pivëllor pikë kodor. Diskutim normalisht që nuk diskutohet se punë respekti edhe nuk çohet njëri me mes ashtu. Je ben unë pa dashur kiki. Edhe njerëzit janë këtu. Po, këtë kjo kënë ideja shpëtimit edhe. Mu më deshë, se ty, e kam shumë mikë edhe. Ty. E sa idiota jemi, bre. Dhe qenë pjesë e kompilotët. Dherim, këthemi tash pak në seriositet. Tregona pak për verën 2015. U lirove. 2015 që është menaj që... Fale, këtë tonë edhe ma herë që i rikëthy shumë fëqishëm. Jo, po menaj... Po të këtë po zvenim, pak për... Ideja që na kena punu shumë, edhe besoj që ka shku mirë, po 2015 që kom kon një verë bëja gjenë zetë, edhe i kom disa gjona që du nuk është, kur të bëj koncerte, normalisht sezona kur është përvëmimi jam nuk do tjetë veç me do në skinë dhe hajtë. Kom edhe shumë njerëz më rapa veti, kom show edhe ku do që shkoj do tjetë, sepse njerëz që paguin bilet më orë në koncert, në menoj që ata meritojnë mjau jep një show, edhe me performu të amon që është duhet, në kuptimin e muzikës arktus ose që kultivojnë ana pop R&B ose orient, kuptimin po. Këtë verë jetë interesantë, veç pa diskutim vera dikon para një një mujë, jenë mush komplet këtë datat, edhe e kena një show bagit mirë në turnen që i kena një bo verës. Kur të në kena, e kom një ekip me veti shumë të madhe, shumë të mirë, dhe do tjetë bëjë e interesant. Do të thonë ti je bogati me ekipin e juaj për verën 2015. Ku më shumë blerim? Ku dëgjon publiku? Në Shqipëria si vetë është bëjë shumë. Shqipëria më shumë. Po, në Kosovë, Maqedonia dhe dikon edhe Malezi. Edhe Malezi. Bukur. Shqipe, e mikrofonin fal Biki se pore na imitoi Agjen Sabre. Merë mikrofonin Shqipëri. Boje mikrofonin. Jo, më majtë këto, po. Unë të bëj pyetje, ti përgjigjesh në formën e këndimit. Kush është ai? Po më si këmbo këto... Jo, jo. Shqipëri, Sabrin e Kreve. Pe Kreve ato fo, Allah. Më të zamër, së kërëm plan. A mundet a gjithë Sabrin pak sonte me në këndu për hatër të publikut, si në shikojnë dhe i kemi në saldo? Po... Pa muzikë, kështu, po kam qëtë me ti që shqipëri e tënë pa muzikë. A, pa muzikë? Pa muzikë. Me këto apo këto? Me ato. Me cilin po donë loqka jam? Me këto, dilë loqka. Ma zemre, ma. Dilë këto loqka. Ku me dalë zemre? Dilë venin tem. Dilë venin tem. Mirë. Mirë. Se këta i tranova njerëzit, ma. Prezentimi është interesant. Kur delë mirë mrama vlazën e motra. Falemderit shumë që keni ardhë. Unë po bëj rrugë lartë me ardhë të ju. M'ju pa, m'ju arktu juve. Shumë falemderit që m'keni përcjellë për krejt këto vjetë. Atë kujtohet në të pa, shi kur binte në Prishtim, unë dhe ti. Si dy këngëtar, është përriznim për dashurin. Unë të doja, ti me doje, lukull gjelber të gërmis. Ytë biqil, na benin roje, dhe liza gjelbronin prej lakmis. Ruhe do të ngrotësi e parë, që është për qërë nga dëshim. Ati Sabre, po, në Gjemania ti që i rrë me qëtë këngëtare dhe rrugës, apo të ne kolegë me veti, a nëj, ku shke me veti me ty? Kune po të si ekipa tje? Pata... Këtë... Si, quët e i Frances Radi, no? Shqipëris, Francesku, me Toki. Për Radi, no? A i pa vesh? Pa i ka, pa i ka i qikë shumë. Qka tha, mërë, që është ishaj Francesc? A i tha, erda, e piton, si erde, si do shkosh, pa, ku nuk të i tha. Erda, erda, po erda vetë, pritë, pritë, se bash do të kledhëm, djallim, vajzëm, dhe gruan ti me do t'i putë me mau. Si?
Unë i thash djalin vajzën Puthi, grumë ma lemu kësaj radhës, zbati qikë që jam edhe u bursës. Mirë, Franceski, ta të tërkush kush kepi ty në këngëtorëve në Zvicra, ke mentori? Ke, oh, mentori? Po, slista i quni, thash, folo, quno, që ke di, pëse sleto, slista. Mentori? Po, folo vla, që ke, folo, folo, hi, slista, folo vla, hi, kuru. Jo me lodhur, nuk kam fatur me jetua. Ej, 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 Mentori lodh. Po, po i thash, po që i lodhur, pusho, burë është punë thjesht kjo. Ullu. Si kur ne zemi lodhur të shirë. Mirë. Po kishë edhe shumë tjerë, pasha i, si të quë dhe i Dani. Dani? Po. Dani pes. Po, qanë të daj. E daj. Po, qanë të daj. Tash pëse qanë, o dano din, që ke. Kuru të jetë. Kështu e qaj një dashuri, njëri tjetri nuk beson. Kjo është vetëm një trahti, që s'mundesh me i thonë dashni. Dohet zemra në dy pjesë. E pi, femna më lakur shtu? I po shtu, mëtrat. Mustafa? Mustafa, s'pa. Që bashkë për to kështë të pytë, qysh ke punë me to? Ka pëtel një, ka pëshkane, ka pëtel. Dyjat, ha? Po, dyjat. Vesh kërë uthin ato. Da në qëtë të në mesetit, o pasis ka lo kjo dit, me shkoj me një litër qoj, por me shkru nuk u zoj. Që kje se qeshë? Tjetra? Sa fitja? Dhe gjithë e do në me shetit. Po, Shqipri? Po, e pa shumë edhe atë Gazrama. Gazmendin? Po. Që, lajke aty, ha? Po, i thash me avion. Me avion? Sa jo me tren. Thash me avion o shumë. Thash si me tren, veç kërë këthin. A të stacioni trenit, ti mu ma dhe pesen, se kur të të këthesh, dhe mu të të bëjsh martesen. Thash smarto me lasës, jo mund ma shkullu jam o tijo, liko. E, aj, e Shqipëris, pa kënë Shqipëris, a ke ma, ma remi, më s'ke? Po. Ameti? Po. E dhaj? Ma remi, Ameti, po. Tërëson, qka tha, ma remi? Po, shumë i thash, vijim Zvicër, e tha Itali. Thash Zvicër, oj. Italia me gaxa, Bajrama sëngin Allah, Bajrama sëngin Allah, Italia të pëvara, o jasha, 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 sa bukur me basha, jasha, jasha, jasha. Qam që nuk rrë? Mirë, Shqipri, a bënd qëto jasha, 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 që se kështë nuk përshemull Mutat Mustafa? Ha? Na të takomi në vetë, kështu. Me të vetën? Me të vetën, po sigurisht. Po. Që është ta kështë më mërë që kështë mujtë me? Italia me gaxa, vojra bërëse në kina la, vojna bërëse në kina la, Italia të povara. Aja tjetra, vojna bërëse në kina. Mirë, hajtë! Për shembull, po mirë, Mota Mustafa në mështisht, po për shembull Ismetpeja e në Gjakov. Që Italia me ka gjatë, që të të kishë morë menja që kishë mujtë me gnu? Bas Ismet, ashtë peki për asysh? Bas Ismet, pi Gjakovës. Qa pepi? Që është të ishin Ismeti me dy djemë, ta? Po, me të bitë. Italia me ka gjatë, bojna vërzën kina la, bojna vërzën kina la, Italia të povara, ovov. Basë i zmetën pej, po, po për shembul, që ka ta kësh mërë menja më këthy pak për mëra, pa atje, që shë kësh nuk për shembul, Sali Bajrami ose të BTSF Nuda këtë kongë. Italia me ka qa me qifteli. Tu. Qa ta kështë atin, që shi shkohë ke mërë punë? Italia me ka qa me qifteli Nuda kam kryç. Të shtë ullën janë mështë, si jam punë kryç. A të mullë kam kryç? Ja, ja. Okej. Okay. Qështë?
Italia me ka gjanë qifteli. Po kryt, da, më zbërtet, më të nxej. Mama pa kato. Neo neo neo. One boy down there, then I get the one love back there. One we tell you, I demand what got you all we. Nime përpora e moj me nkrejt, kongët përfundojshin me oh hej, e pse hupi që kjo hoj nime? Nime e dhe otro kiti për Shqipri Kelmendin, aktorin dhe kolegon ton, kolegon ton të mërkullu shumë lumë na që e kemi, e mirë na që e kemi, se nuk e dojmë edhe, po është gjitha se kena dy. Blerim, shka të dok, performonca e Shqipës? Shpëtimin e një omla. Në këtë lasgushin. Shqipëriu. E një omna dhe përveqje për neve e kom shumë shok. Dina talentin e tina dhe imitimi kjo ka si armë të fort. Ashtë të vërtet. Ashtë t'i ashtë dakon shumë. Avni këthejmi të nxoja për shak e mjarë sonde. Tek 15 vetori i punës tonë dhe organizimit që e pat nga t'javë që shkoj. Saksisht të mërkurën, javës kalume, që shumë ndjeve. Kush mërë pjesë, që kaloj nota. Isha unë aty po du prej teje me ndëgju prej ati për qëka është baje më romje. Shpëtim, kjo ka qenë iniciative Klebinot Gashit. Njerë kena pas biseduar me juve, me ty, përsoqërisht. Ka qenë i do tjetër e fiksume. Ta na e këmë diskutu me Labin, me Klebinot Gashin, moderatorin televizionistë të ne, një përshëndetje për Labin. Gjithashtu me Labin, do të vini. Edhe, ja dhash si ide, dhash kështu, thash, po kam thash dëshirë, thash, me bo për vjetorin, pas për vjetorin e karierës. Më tha, më sumirë, tha, me këtë punë, a ju mundu në atë aspekti, më bo pak bajata, po këtan, edhe, tha, s'ki nevojë. Edhe, më ka lejmru një, 2-3 javë për para, më ka thonë në avnet, tha, me që datë të dëshmarë në Kosovë, a i kishë pas taku këtë grupin punus. Grupin e kontaktit, Sabri Fizullahon, Bleron, Zajminën, Rryvën, Mimoza Shkodra, e shumë tjerë, se do të mi falimderu, Najma Bazi, Miri Ebraha, se do të mi cekë se gjithë ata kanë qenë, do të mi falimderu gjithë ata që kanë qenë pjesë e grupit, mi falimderu nga zemra, ka qenë një befasie modhe për mu, kur ka mi pramë, kur i ka bëjë gjithë ata njerës të mirë, gjithë ata artista, kështu që kemi kalu. Atëherë, Elus Regjin, që të shkojmë me një videoklip, që t'i shohë me qka thonë këngëtarët për punën dhe menaxhimin e tyre, kjo punë që bëhet nga Avni Selimi. Shkojmë me klipin dhe këthemi pas pak, aty kemi shumë këngëtarë që kanë dhuan mendime ndryshme, por shumë që kanë lipë dhe parët, në fond, zakonisht një avdhonë, përtu që t'i shohë me qka pëthojnë se bashku. U bën 15 vite e ma te e për që misia jone e ngusht dhe e ndërshme, kishte filluar dhe zoti të vazhdonte e tillë deri në frymën e fundit. Misia jone shkoi deri aty sa që edhe u familiarizuam me njëri tjetrin. Dhe këtë e them pasi u bën pjesë e pandashme e njëri tjetrit, si në aspektin personal, shoqëror, ashtu dhe në atë profesional. Që në fillimet e shoqërisë tonë, tek ju, i dashuri Avni, vrejta shpirtin e pastër dhe të sinqert, njeri unë punëtor, profesional, e mbi gjitha edhe familjar. Dhe pa dyshim duke parë të gjitha këto virtyte, tek ju, isha artisti i parë që të dhash kurajo të fort, motiv dhe arsye që të merresh mbi supe përgjegjësinë dhe obligimin e menaxhimit të të gjithë artistëve shqiptarë, drejt perëndimit, pasi që në perceptimin tim ishe njeriu i duhur për të bërë këtë punë. Siç e ceka edhe më lart, qysh në fillimin e miqësisë tonë, tek ju vrejta talentin, aftësinë dhe punën e palodhshme menaxhuese që bëje në radhë të parë me mua, dhe pse jo, mos ta bëje edhe me artistët tjerë
të estradës tonë shqiptare, e cila u vërtetua tani me karrierën 15 vjeçare të ndën në menaxhimin e suksesshëm pothuajse gjithë artistëve shqiptar. Për të mos u zgjatur shumë, pasi që të flasësh për karrierën profesionale të mikut tonë të dashur Avni Selimit, do të duhen ditë të tëra. Desha vetëm të shprehi falënderimin tim për punën e palosme që ka bërë në radhë të parë për mua, dhe pse jo edhe për artistët tjerë shqiptar. Po ashtu uroj dhe shpresoj që në radhë të parë të gëzoni shëndet të plot ju dhe familja juaj, pastaj shumë e shumë suksese të tjera në karrierën tënde profesionale menaxhuese, gjë për të cilën jam i sigurt. Me shumë respekt nga unë Salim Arifi, miku im i dashur Avni Selimi. Me folë për Avnion, do të shumë me u koncentru edhe me thonë shumë qka se Avnion e kam edhe mikë, e kam edhe shokë edhe shumë qka njëtë. Avnion si organizor është i shquar, shquat për gjithë organizatorve të tjerë, për i menagjerve në vërtet të tjerë në barë shqiptarë. Karakteristike Avnion është që në një është shumë njeri familjarë. Njeri shumë serios, shumë i fjallës, është bashkërt i shkëllqyër dhe është baba i shkëllqyër. Avnio si menager, më kanë dimuar shumë në karierë mua edhe gjithë këngëtarëve të tjerë. Avnio të nuk di si t'ja shpërblejnë ka e drejta në jetë për gjithë ato që ka bërë dhe që bënë për mua, me shpë flasim për mua. Avnio është njeri që di më së miri t'i kombinoj koncertet dhe t'i kombinoj këngëtarët kush me këtë duhet këndoj dhe kush ku duhet të shkoj vetë ku me dikend. Avnio, unë të dëshrej jo 10 vjetor, po t'a festosh 80 vjetorin e menagerit më të mirë, marë shqiptarë të anë shazem. Avnio Selimi një njëri korrekt, një njëri i suksesshëm, i fjallës, e përgëzoj për 15 vjetorin e punës që bën, ju uroj suksesin të ardhmen, shëndet dhe lumturi. Faleminderit Avni Selimi. Shumë sinqerisht, shumë përzemërsisht, njeriu më i mirë që kam njohur në jetën time. Unë nuk kam pa njeri më të mirë. Menaxher më të zotin, njeri më të mirë, familjar më të mirë, njeri me zemër më të madhe, o ku gjithë janë më të mëdhej për këtë pisë, more, se s'kam ku i gjej. Kështu që për Avni Selimin nga kryeqyteti i shqiptarëve nga Tirana një përshëndetje speciale, inshallah feston dhe 115 vite të tjera bashkë me gjithë kolegët e këngëtarë që menaxhon, inshallah Allahu dhe Perëndia t'i jep sa më shumë shëndet ty, bashkëshortes tonë të nderuar, zonjës Lule, të cilën kam një respekt të veçantë, edhe të gjithë pjesëtarëve të familjes tonë dhe fëmijëve të mrekullueshëm. Respekt. Miku im Avni Selimi, urime dhe gëzuar besimin gjithore në karrierës. Unë të urej nga zemra edhe shumë vite të tjera punë të sukseshme si këto që ke pasur deri tani. Në radhë parë të urej shëndet, ty dhe familjes tënde edhe gjithë mirat pastaj dhe sukseset e më të tjeshme në punë. Në fakt desha me fillu këtë intervjis me përshëndetjen që më bënd ti, praktikisht, kur më merë në telefon për mbrëmi të ndryshme. Dreqit hangt ku je? Dhe pastaj me humorit e tjera, me imitimet që i kesh shumë për zemër dhe që të shkojnë shumë ke një sens humorit të papar në fakt, edhe përveç kësaj ke një korrektësi të madhe në punë, edhe jo më kot të kemi mik, jo vetëm bashkëpunëtor. Unë disa herë kam bashkëpunuar me ty për vite me radhë dhe jam sinqerisht shumë e respektuar edhe shumë ndihem shumë mirë domethënë që kam pasur një bashkëpunëtor kaq të mirë edhe kaq korrekt. Mos ta zgjas më shumë, shumë urime, shumë suksese edhe gjithë të mirat. Avni Gjeneva, jo po. Avni Selimi. Kjo vete shumë për ty edhe një falenderim, s'po di shumë i madhë, për 10 vjetë që i nga punu bashkë. Qështë përshat ati i nga po bashkë, me da uru për vjetorin e punës tonë të bashku. Në aeroport jëmë, si zakonisht të edhim. Okej, okay. Vesh që njëri mirë, i edhe familjari mirë edhe i meriton gjithat mirat, kështu që
Unë kam derën që të kom njoftë, kam derën që punaj me ty dhe kom punu me ty. Përveç asajnë e tash edhe jemi bërë dhe mikë shpije, kështu që jemi familjarizu. Unë du me të falendru shumë, edhe po du me të tonë që falendire shumë se si dorëzu kërë në mua dhe ke besu gjithë mua. Nuk do të shkënjej edhe do t'jem aty për ty. Përshëndet se të Avni Selimin dhe përgëzoj për 15 vjetorën e punës që e ban si menager i gjithë artisteve, jam me fatë që e kam mik dhe jam krenar që punoj me ta. A është ndër menagerat më të mirë dhe më të sukseshëm për Evropën, kështu që Avni Selimi t'i uroj shnet, barsi, familjen e ti dhe uroj çdo të mira. Faleminderit shumë, përshëndetje gjithëve. Përshëndetje, Avni, urime 15 vjetori, inshallah rritesh sa malet. Unë së pari kom pas nderin edhe knatësin shumë të madhe me punu me një njëri, me një menager si që është Avniu. Avniu përpës që është menager shumë i mirë, shumë korrekt, është njëri shumë i mirë, është mik shumë i mirë, është njëri human edhe shumë familjar. Tonat mirat i ka, viç një behan e ka, me pas mujtë dëmrami pak ma shumë me na i pas, bo nuk ishko në keqë. Si të që tjetë urime dhe njëherë isha Allah bashkëpunojme dhe shumë shumë vitet e tjera. Përshëndetje për gjithë, ju përshëndes gjithëve sonte që jeni ardhur në këtë organizim për shokun tonë më të mirin për Avnin. Avnin si uroj 15 vjetorin e punës si menager i këngëtarve i estradës, juve gjithë ju uroj punë të marë, edhe një për Avnin si uroj shëndet në familje të kjetën atë mirat. Për Avnin e di si sonte krejt e livdojnë, do të livdojnë dhane. Ja, o zdanë. Me Avnin jemi shok tafërt, mas pari jemi shok, mas ne jemi bashkëpunëtor, jemi shok familjes, edhe njerë Avnin t'i uroj të natë mirat njetë. Ishala, sa ma nalë të përndezë. O Avnush, buk e rush. Lirish mu i me thonë që je një prej bashkëpunëtorve më të mirë që i kom posë dhe risat, sepse ka dhe 12 vjetë me që bashkëpunojme dhe që ditën e parë ja konë gjithmonë tepër i sinqert, i drejt, i realt me mu edhe profesional. Sen që shumë i rëndësishëm për këtë punë edhe këtë biznis, sepse me sinceritet edhe me punë edhe me profesionalizëm arrijet çdo sen në këtë jetë. Edhe çdo sukses normal. Shpresoj që ky organizim starit mendjen, po gjithmonë ky Mehmet ai Avni që na e njofim, sepse ti je një prej njerëzve më të mirë që i kam njoftu deri sot. Avni e më i miri, ke 15 vite që shkëlqen. Faleminderit shumë suksese gjatë tonë jetës vet. Arimet Avnis fakt suksese për 15 vjetorin e menaxhimit ka qenë një ndër njerëzit që kanë pas faqe një është një ndër njerëzit shumë mirë, kështu që vetëm mos e lëvdo shumë se din krejt këngëtar kush është Avnia. Ja, që lëvdo në sy, s'është më shish mytën të shoh. Hey. Avni, urime. Apo më çoni kë rendin di bëkë. Hajde kri. Hajde, hajde, hajde. Avni, të përshëndesim. Edhe 150 tjera, pasha që ta mesh ma i mirë i. Ma për mos babi. Avni, urime, suksese, punë të barë. Ishala, shkon gjithë mund ngëzime e t'lumë të nështë që shumë shkon. A jetim këtu tje? Marketing! I pam shumë emrat të vlajt e estradës tonë shqiptare për mendimet e ndryshme rrëth Avnijës për mbrëmjet, për punën e tyre dhe për pakesat në fond, kështë edhe pak batuta, sepse ato nuk zakonisht nuk ndodhe në mbrëm. A ndodhe në herë më që një shgënim? Po, ndodhe. Për mbrëmjeve? Ndodhe ka njëra? Po. Për shamull, cili është shgënim më i madh që... Për shamull, nëse shgënimi jam është, unë s'kam punë, s'kam të bëj për shamull me pronarë, se me kom bëj me qitë njëri shtu dhe ka njëherë edhe shgënjesh. Me Avnin? Po. Me këto shgënjesh? Ka njëherë, se jesh pash. Ka kalu ka me jam qas? Ja, nuk ndodhë, definitivisht të një kom i bëj 10 vjetë që punoj me Avnin, dhe kom knatësi dhe kom nderë që punoj me Avnin. Unë mëraj që njëri në gjatë karierës atë jetës për posë dhe fatë me punu me njerës të duhur. Në këtë rast, Avnija për mu, përveç që punoj me punoj me to një kod gjatë, dhe jam shumë i knashtë në gjitha aspektet. Me Avnin jena edhe shumë shok, jena edhe familiarizu,
Kështu që ndajmë edhe të mirat të këqija bashkë. Unë ja kena arrit atë shkallën ku jena ta mon shokë edhe. Shumë mirë. Mbrëmja që organizuat, ju organizu me shumë qef për gjithë neve. Morëm pjesë edhe është ma e pakte që mundem bë për avin. Realisht në ndojsh a këm pas një demi që amnin në pushim, të rëqim me familje, mas pushimi, mas kësaj mbrëmjes. A do të me që u? Po jo, unë e kesh i vetëmi që kuptimin që tash, unë e që pisa së parët kënë i tjertë. Shumë bukur, ma që ishit e pushimi, nuk kam qarë për para prejkë pak temën prapë të blerës me të utën se kanë qenë bashkë, kanë qenë bashkë në Parisë. Tregona, blerë, që shka lutë në Parisë edhe... Mirë shumë shpetim. Mirë shumë, kaqë. Dhe më thonë, që të më nëla? Nuk e di sa e dini jo, që vëllet gjuni që të utën e ka... Po. Nuk besoj që ka diçka pjesë. Ama jo, dhe shta më lidhë me vëlletin, se në vëllet e kam shumë shok. A, mirë. Okej. Themi pak të femna vetë me pjeson të kemi në emision Bukuria, që vjen nga Tetova, du më të abonit pyritit kur s'ta komendohet. A të këtuat ka nga parë që ke këndu në skit? Fa. Si të ka qërë? Ta është si me rritun, apo si... Ka nga parë që ti dorë para publikut? Para publiku si pinë fëmi në festivalin e fëmive, po më kujtuat ah kjo politik. Ah kjo politik? Po. Adere? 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 Sa t'i laqi ti ah kjo politik? Gjysh? Sa e vogër, shumë e vogër, ne e thejmë sa i laqi, i laqi, sa t'i hap? Pa. Me politik të mu. Pa. Hajde në e rësht. Pa. Hajde. Babi thot në kam përqa, pike pes vëlla me vla, mami thot këmbët në thes, me i kanë litë për interes, daja thot qfar nuk po thot, tezja thot krejtë është e kot, zdo gjithë thonë dhe akuzojnë, dhe nësken me gisht stregojnë. He, dhe do këtë për bigin. Ave Selimi, qka kemi a thonë për fund, për bashkëpunëtorët tu dhe për punën tonë në vazhdim, dhe i kur dhe me vazhdu, amni, kur dhe me nalë këtë puna, a i ke thonë a i vetit stop se nuk mëj me vazhdu mu? Se vetë avni, kur të vjenë Kosovë, kush është njeri parë që e thirë, për shamu? Kush është njeri parë që avni që e thirë? Ashtë Shqipe Gjelbendi. E i dytë, amni, kush është për shamu? Se të nalën për ishtin, të na stacion i fund të është e familje. E i dyti, ja. E i dyti është Blerim Varem. E i treti, ja. Shkëtim Devsk. E i katër, ja, Miselimi. Mu njerë më gjithë, përsi. Në janë jetë këthirë dhe shkot që atje bikë, shkot që të ho. Shkot e shpëtimi në emision. Po, hajde këho, dilë këdene. Po, po në atë. Misha, a është i mirë, a pajtohës që është i mirë? Pa, normalisht, unë atë respektoj e vlerësoj edhe edhe unë bëgjitha. Unë atë nuk e shosë si bashkëpunëtorë, unë atë e shosë si babush, edhe ashtë e tira. Babush e tira? Pa. Unë e veç që më falë, amëni, veç të kyshtet ajo që unë menen që shumë rëndësi, një farë mënyre duhet me konë edhe falenderus ndaj lullës grus të avnis, sepse ajo kuptan avnin edhe me në vetja e vëdhëm botën avnis, pa diskutim që është një gru shumë e dedikume edhe shumë një nanë e mirë, pa aja kuptan Avlin edhe për një me veç aja e banë se problem është. Avlin? Për që du të falen dru edhe një. Kjo është edhe i ranë me bajtë, është për që problem. Shumë, da. Sinqerisht është i ranë, djani, është t'i kolajt. Avlin, për fondi qka? Shpetim unë i falenderoj gjithë ata artistë që ma kam besu punën, ta që 15 vite, edhe ata që vazhdojnë më besojnë punën time, më të tjerë. Dhe i kur, amni, dhe me vazhdu me? Dhe i kur, dhe i sot ka boj i modhe Allah që thot e që sabre jamën. Me vazhdu që shto. A ka pas një moment ku këtë thonë balë, ma, se s'moj ma? Ka, dhe ndodhë shpesh. Shpesh ndodhë, a? Shpesh ndodhë, po... Kër janë anë nervat, kër t'hish... Ashtë një sen si kër t'hish botën e artit, ashtë problem mu, që dhe mu tërhek. Mu faktik ishë veqem botën e artit. Për dhe i sot punojsh me 30 artista, dhe me thonë se ashtë problem mu larguen. Mu shkëput për i kësaj pune. Edhe njerë i falimdore gjithë ata që i kanë besu, të i tash punën time, i falimdore gjithë ata që i kanë qenë musafirë në bromjen që i në organizu nga bashkëpunëtorët e mi, kështu që Zoti i shpërbleft. Falimderit shumë edhe për teja për një zamë. Zoti i shpërbleft gjithë ata që i kanë qenë pjesëmarës, përshëndes edhe i kam një dy persona që i du mi përshëndet. Okej. I kam posë bashkëpunëtorë matë vjetër, janë tashtë pronarë të televizionit Frës Chanel, Valon Malukun dhe Antigona Kotorin. Dhe da i përshëndisim. Dhe Valonën dhe Antigonën, dhe një duhet për video. Për shkak të angazhimeve që kam posë ka me televizionit, kanë fillu me televizion, kështu që s'kam posë fërtë
interes me bashkëpunë, me, me jashtë po, nuk na ka lidhë më shumë puna, se janë kon tepër të angazhuar me televizion, edhe është hera parë që po vinë këtë televizion sot, edhe me të vërtet... Ti hera parë, ha? Ne vë vëtë në suki, hera parë. Me të vërtet kishë punu, edhe kishë investu, edhe bravo për punën që kishë bo, edhe investimi që kanë bo në këtë televizion. Avni falimderit për te që sonë të pjallë nga Zvicra, për me qenë pjesë e flamën të pamë me një ekipë të me godushme të artistëve dhe me të njojit në stadion tonë, duke vëlluar nga Blero, Bigi dhe Shqipëri Kemendi. Edhe Bleron edhe Lazën që janë këta musafirë të mitë sonde, që kanë orë më shëshërun këtë emision. Sonde, sonde Blerimi ka qenë partnerin imi në, në lojen që kemi bo dhe ka orë për këtë arsye ma shumë. E di që kemi mënu pak, po është, është mikë yni dhe kër mishtë kanë herë ti qënë zotit, duhet edhe me përbalu edhe këto. Çka na kanë edhe bojmë. Na shpesh herë kanë e kanë bërë dert ku ne më japoni kamerat me shef tonë, e di. E hangra vet. E sonte hangra vet. Ai s'e ke hangur shumë se po rregoj kjo se ka po. Skenari ka qenë avni sonte më shku më të tu më myt veten. Skenari ka qenë çështu. Po Bigi të shtoj. Po as e rrugë le. Po ka lehtë. E lehtë po. A veç e dyta veç Bigi, Bigi të ka ftuar sonte po. Eron më shumë. Eron po. Kisha shumë më vonë. Do të thosha ka kam dalën medalje, edhe me. Ai e faleminderues ndaj me? Po. Blerif, la thuaj diçka për përmbyllje të emisionit. Është vetë përgjithshme në muzikën. Me kë kiflesën me të gjitha. Është kënaqësi me punu me Avnin, nëse sepse ne jemi këtu për Avnin. Po. Edhe shpresoj që që vazhdon bashkëpunimi jon, po sido që tjetë vazhdon, s'vazhdon, unë do të kam gjithmonë mik. Me kë kiflet Maris. Do të kem, kom shumë respekt për Pravni. Faleminderit Blerim. Me kë ke flet në Paris? Kjo është ky tash ka kalu vetëm ky quhet presion, kështu që prokurori mund të më ndjek. Për presion në pyetje të vazhdueshme. Ndjek, ndjek. Ë? Kjo është ndjek. Ndjek. Shipe përfund. S'u di çfarë më thonon fola, pravnim fola pak, nuk fola shumë. Ne jemi edhe musafir të avnis, musafir të jokët, kemi arë pravnin, për shkak të edhe të 15 vjetorit punës që ka bë avnia, thash edhe më herët që një 8 vjet punoj me avnin. Mas pori jemi shok, jemi dumi shumë dhe qyrë, se di pse, edhe punojmë bashk. Shumë mirë. Fati, është konë nonën teme edhe të avnis, dheve në këtë rasi punojmë bashk. Jo, punima, është normal që është edhe fati madhë. Me taku një njerë të besushëm edhe një njerë që s'ki problem, që thujmë na me një fjallë popullore, kur thirë është Ramon Kapuqin, shko në krymë punën, po problema, vden aje së të pro, këta ishin mësafirë të mi duke velluar nga Avni Selimi, Blero dhe Shqipri Kelmendi, me Bigin kam edhe pak punë, Avni të falendej shumë, Blerim të falendej shumë. Me Bigin kam edhe pak punë. Për Avnina, po të diska me... Jo, e me rëgjë zonë, e shta më në kur nuk Avnija, sa më vjen palidhje. Qfar punë e kjo, lo? E kam një punë me Bigin. Qfar punë e lo? Për këtë punë, për këtë punë, veç Bigin ka lirë me mbytë, sëpse... E ku fa në syshë punën, si djali halës. Djelishin pra, Avni Selimi, miku ynë, menageri ynë, i punëve të ndryshme, artistike, artistike, Blerimi dhe Shqipri Kelmendi, duke i falendëruar juve të treve fillimisht, që sot ishit me neve, nga banë halalat në ngushtimin pas të banë me Blerimin, po e di që nga banë... Halalat të televizion, po, a jashtë jo. Ne shkoj me pak marketing, duke edhe ndorën se cilit nga ju, Avni Selimi, Blero... Atori mirë, që të orën të dhe Shqipri, që pa la dorën kështu. Shqipri Kelmendi, marketing shije me pas pak. Jemi rikthy pas blokut të marketingut me Bigin dhe me një këngëtar që sa po në erdi Gaso. Gaso, që dora më zbesofsh. Tha dy sonde janë këtu me na folë pak për bashkëpunimin dhe këngën e klipin e fundit, se thash fillim, e falem pak, po e lam në fund, dhe i sa të na vjen edhe Gaso. Po Big?
Po, kjo është bashkëpunimi domethënë para fundit, ju e dini se një kohë gjatë. Fundit, po, pa, unë bëra një pauzë shkurt, mendoj se isha me një gjumë pakës gjatë. Ishte koha që të zgjohem për gjumi dhe të rikthehem aktiviteteve, muzikës, klipeve. Po, startin e bëra me Gason, ku edhe më solli shumë fat, mund të them. Kënga u pëlqy shumë, u prit shumë mirë. Bravo. Edhe e bënëm. Gaso, tregona pak për bashkëpunim me Bigin, se është knatësi me bashkëpunu me Bigin, po një kosisht të është edhe pak përgjësitës, një këngëtarë me një karierë bukur gjatë edhe të bujshme. Po, po në malë... Pse po levritë në falë? A vetë të kishë preja kështu? Jo. Levritë më... Levritë më stanin. A ta bimë më sjellë një cilë. Po? Jo, puna që e këna posë dhe shokë përbashkët edhe... E veta, a mund është me ndrejsh bashkëpunimin me Bigin, edhe tani aje vete, kjo... Që shonë djeve ti, që shonë djeve ti me Bigin? Herën e parë më ka urrit, kërë më ka patrë. Normal, herën e parë, këmë ndosh më qupi, banese se... A më banese shkove ti me ta kërë? Po, shkove më banese, a hajde më banese. Po, këtë do t'jolle mirë, më ka do t'jolle mirë në fillim. Më banese, bashkë po mire për shtipje. Ka fritë atë ditë. Kjo ka thirë është me pi. Unë e kom gjithë ditë këshu shamë tiri në bashkëpunim, edhe më një zotë e ditë për pacienti. Kom e ditë qëka është po. Edhe im shokim tiri, të ashajt e bjerë banes të ashof njerë, kush është qash, a din me knua, a s'din me knua, a qysh doket. Kur hyni e pash të ashot, është ki seksi koka më rej mirë. Djali. është djali mirë koka, ati shokit e mhajt dhe është bajt bëtë është koti shpejt. Lema djali në mua. O puna që... Plus atë dy vëth, interesant. Pa. O puna se e thirë dikush telefonat moment Bigin edhe e vetë me kojë i në banis. Kjo i thot për me një shok të emin, është me mje kërta një sultan e kom shpi, tha dhe për mu një kinderjaja. Kinderjaja për ty? Okej. Dhe këshirë e thash që është muqub i këtë se s'pas ka bukë. Që është muqub pa shpejt, atë një ke unë, da? Edhe konga, tekstin më shë ka bukë? Tekstin, kangën, muzikën, realizimin, gjithë Big Bang, Redbox, produksionin. Që është muqub konga? Bane në klub. Uno? Bane në klub. Në klub? Tja s'po ki ku më vëjtë që aty... Po, që të kajën të e bo. A të në me vazhdu prap me bashkëpunimi ju dy, me Gason dhe Bigi? Pa tjetë. Prap? Pa tjetë. Pa përgjës. Unë thash, më do shta pakës i lidhju, në sendet me Shaka, me Gjana. Me të vërtet, unë jem shumë e lumëtur se preja ti bashkëpunimit, unë fitova një mikë jetë. Kështu që jo vetëm bashkëpunëtor, Gason e kom si pjesë të familjes, e kom pjesit shpirtit, unë e gjdo gjë pa me rapertu të Gason, pa me folë me Gason, unë nuk më shkon dita, kështu që mundoth një dit, mos në digjohemi, me njëherë marim iniciativën. Gason, ku jeton ti? Unë jetoj në Zvicër, kështu jam i Gjilanit, jetoj në Zvicër, në sërë. Në stop jeton e Curi? Pa. A këmë në urejnë e bashkëpunim me nëjë këngëtore ose këngëtore të huj? Jo, jo në... Qëtë në zhondër, Pepër? Ti pëmdu këtë e banë hip-hop? Edhe Bigi... E parës më shtishe mu, e thirë që këtë me bërë. E, po, mërë vjetë jo është pa ta që nuk e kënë, të bërë në kështë të fushë dvetën. Gaso, kështu, e bërë në në klavë. Ju dyjeni të e bërë? Jo, po më ndërëson cili ke ma i prishtë 9 milion emnin kongës kështu. Normal, Bigi, Bigi, pa, dhjetë e idejat... E vishë kur thunë normal, Bigi, kje nuk o normal, jo, normal, Bigi, këpdohet më ndej. Si ideja me mesh mi Bigi. Shumë bukur. Atëre, ne shkujmë me kongën. Ta bojmë pravë me Tupan. E bojmë në pravë me Tupan, zonë dhe ama jo në klab. Gaso, që kjo arpi zvistës, falendrojmë, punë barë, sukses karirë, Bigi. Falendrojmë shumë bëteje, që kjo arën nga të tova e jo në bukur, e dashur, në Prishtinë në prallë më të panë. Falimderit ty, dhe ju përshëndes gjithve, dhe të përshëndes këto misafir që mbaj në emnin tim, se emnin është Besjana. Besjana. I vërtet, shumë misa nuk e din, përshëndes gjithë të leshikusit, kam derin dhe knatësin. Shte gjithë emnin përshëndes Gjamia Lopit, me po pak ma... Të se konzjeru në më nërë. Gjamia Lopit mama, për shambull. E po ndoshtë atë ndroj mund të bëj. Big mama, Mikisha Jonë. Dhe Gjamia Lopit. Këtoja Jonë, në revolushme, shkoj me kongën e Bigit. Dhe të Gasos e bojna në prallë me Tupan, sonë, dhe Jonë Club.
Ti je shumë interesant. Edhe jetu shpionu, kështu, krejt mendimet e mija, po i qetë jashtë. Pa. E lasë droshma. O, doktor. Po qa po dam, fol, lirisht. Doktor. O, të shet. Shëmi ferda. E mirë, që shie? Qa po bën? Se, e ka ke bu pak me... A erda? Po bre, erda pet. Ullu, veç ullu, ullu shu. Po, që e se do të mu gjinë, që po thu ti mu gjinë, gjithë mu gjinë, po thu me. E, ke përparu shumë, po, ke nge borzë shumë. Ne, si të agun fakturat, zakonisht, po atetin ki borzë. Ja, krejti paguju, në nuk kohë kërë falë probleme, unë të paguju, që ka të më thu ti veç me më shnëvësh, apo kërë. Po, se diska jo më likështë edhe unë më likështë. Pa, dijet ajo. Qëfar e mirë ju pruni, të lutem, vazhdojmë. Qëfar e mirë që aje të thonë, veti mordhë në ta di shpinë, s'ko nevoj e mirë me mpru. Mendova e mirë ju soli, e mirë është... Jo, aj s'jel, e mirë s'jel fërt. Aj me bëmet rrëk bëks, aj sytë dës të qetë. E ko dërën e ronë, sigur s'di pëse s'ka shku për bëkser. Aj të fshinë, aj maj fërt nuk ko heqë. Sherif, e mira juaj është e mira... E mira, motra e mirët, e mira... Aja se, jë këta e në bineqë. Dhe me thonë Emiri edhe Emira këta e në bineqë, jënë tezës temë, modhës, dytë. E Emira është motra e tina, aja është pak ma e vogël, dhe me thonë bineqë, po ka linë një 3-4-5 sekunda mas atina. Qofshin me ymër, jetë gjatë. Asa aja, vetë ju mordë. Nuk ka nevoj me mpru me kërkosh këtë. Po qëfar Emiri ju soli, përsëri qësh me thonë? Qëfar Emiri ju soli? Që është farë e mirë ju sëllë, vetë e rëdha për është farë të sëllë dhe gosh, për që e rëdha për të? Për s'ka e ardhë? Jëm smut më zë vetë, fërt jëm smut, fërt, zdi që është me thonë më fërt. Me jërgonin që e bonin? A, jërgonin që më ka shpërthyja e të shpia, po e këmë drejës, e këmë përësit një ositë bobë stem me stërëpër, Po, me stërëpër i ku më angazhu një firë mjë në orë më kanë nërjesë, dhe më thonë e ka shumë, pa, ja ku më shqit plës, ja ku më shqit një rjetë armaturës, edhe u boj argoni fenomenal, sikur plës që shpisë u bo, Mosko, Mosko. Spe ngrit një dykat, shko me rëni lejnë komunë, një argonë, kështu, op. Po, që së më ka shku në mendi, për shata e doktër, po kam i nisë, kotë në pore, kotë në dyte, për një argën. Nuk i nevoj, se sta në zemë shpia, dukat, shpia, dukat. Nuk më ka shku e... Nuk të shkën. Nuk më ka shku e. Që e ki punë, kështu qa, hina i smuja në e... Punë të lugë i këmë smut, jam fërt se për pështy i shtremt. Seriosisht e këmë. Unë e pështy për pora tëp, pështy i manë të mojtë. Unë e pështy në të mojtë, pështy i manë djothë, i mytë aty pështy gjinën. Seriosisht nuk është ke normal. Unë e pështy në djothë, pështy ma përpjetë. Ta, unë e pështy përpjetë, pështy ma pëtë poshtë, kur kështë për mëjë mja qëllue. Seriosisht është shumë... A ke provu me pështy në mes këtine dy dhëmbe kështën? Ja, pa di hova në mes 3 dhëmbe, 4 dhëmbe, unë e pështy që shdush, për shtram të burë. Ti do të me mandrejës dhe me thonë që mi qitën e drejt pështymen, edhe po këm te për pështyma burë. Shumë për më vjen pështyma, unë nuk e di pse kështë. Edhe nuk jam e vetëmi. Qëto duhet të me ma hikë muë, edhe duhet një hikë dhe me thonë, këm plët njerës për shë që... Mo, edhe për i frynë hunë, ta? E, është problemi madhë, është problemi. Edhe kur si aqetë hunë a drejt, ja bënë me duër qështu, edhe ma shtranë të qëtë. Seriozisht e këmë. Mënët me të cakatu e me që... Po vështë të bëjmë një pytje kështu, pau. A pështu njështë, apo kështu në ambient hapër? Jashtë, në bërë, jashtë më myti pështu ma jashtë. Ides kje, po shë. Êshtë, shiqo. Edhe nuk e di pse ka shumë për më vjena, për din? E di unë, doktor, shkenstar, politikolog, sociolog, astrolog, ginekolog, jam, herher. Problemi është të pëtyma. Po që sa ta ju mordë, doktor, pa i gore? Pëtyma problemi është, për shembul, pëtyma jote është e letë, edhe i shqiptarëve është e letë. Po shumë e letë. A di pse? Se hanë veç buke speca e djathë, a ke parasysh? Po? Edhe nuk hanë mesh. Po? E ta është i pështy ma letë, kur t'je i ashtë, fry në era dhe ta drejt, ta shtramën që është e letë. Aaaa... E unë në gjoj zhidin si gjithmonë, mos lash zotit ty pa mu, dhe ty mu pa ty, pëdhin disin... Po, të me thonë, për t'vi ka pështy ma, mos me hongër fërt mirë, për t'vi ka pështy ma, po? Po, e nërë e hanë një kinxë. Po?
një kinë kështu gufaq. Po? Edhe e hanë. E mërtype, hanë një normale, kështu jo diçka special. Po? Edhe spinuj. Po? Pështyma të bohët e ronë tullë. Edhe nuk ka jo drejtë. Po kujnë na dush në lullet balit pështyma një gjungë. E dhe me thonë... Më nësh me marë pjesë në gara. Po, që shpe kuptej, rëne, dhe me thonë, mos me hongër mirë, shlirë me pështymë, po më ishe me vadit speca, a për? Jo, dush të jemë. Ke the vetë që është mirë, kur s'hanë mirë, po dhe letë. Që ashtu që që letë, edhe me që ashtu shqim që hanë, i merë edhe dhe të kusheri, o, rat i vadit, komplet, 2 hektarë. Edhe ta bo grunin, brep. Jo, a, unë jam shkencëtar, po, shkojmë... Po, ja, ti e shumë i meqëm. Seriozisht. Nuk jam unë është ky. Po çfarë ti sa po A i kum për më ndal flokët, kum zbuluni këto butoni tan. Ja të merr më. Jo me rreze. Problem a? Për mua nuk ka problem. Po po, ti jemi është. Da, da, da. Hey, a fillojna mi bo do kësi? Fillojna. Fillojna, unë për çfarë e mor? Jo, rrinë. Jo, rrinë. Aha. Ma thash çua? Po më thash çu, çu na. Mos u bërzi, mos u bërzi ti. Me njonin qëtu. Ullu, ullu. Këshër nalt. Këshër posht. Këshër ma jakën. Këshër e hutin. Qumë kam. Qëhëna une, une s'po bëja e gore, une jam shumë smut. Që e kamën e djathë nalt? Qysh? Kamën e djathë nalt, koma djathë nalt. Uop! Uop! Shumë mirë, ma nalt, ma nalt. Qeverë, ma nalt. Ha, s'ma, s'mon është ma? Ha, s'ma. Ha, që djathëm të majtën, tash? Qysh? Të majtën. Pa, e qysh me najtë une? Qëre, shkenca e ka zbulu që njëri, kur të qenjë në nënkohë me unës tjetërën, e po kupton? Vesh me ronë këkër shpina se me i qua dy ata, që është të për të për të më ronë me më qita? Mësëm ke shkupton, mësëm i më filtron gjera. Jas, nuk, jas, s'pëm pëlqen kjo, s'pëm pëlqen. S'pëm pëlqen, heq. Me të vërtit, shumë. Edhe për qëre, ti i kam del për pej huj, se rezisht e kam. Edhe boba më ke thonë, ta bëja ti losin ma ke bo, apet për ka shenë boba. A petë për hanë hekrin, a? Që hekrin një po uhin pun në këtë. Seriozisht? E ka morë këtë si ma ka morë në pun edhe i këput telat e banderit kërse ko të pagu me rrime. Krejt ja u këput, me dhëmë. Krap, krap. Me dhëmë, a? Po. Ja e nëzët tela, o. Më s'baj gore, i e kam del pe huj. Bopën s'ma kesh nësh. Ja, ja, qërë, unë të kom nësh më s'me hau nër hekrin. Qëre? Edhe nuk e nëllë motrinin. Edhe qëto, ja këmet në ruë. Ja, ja, nuk këmet në ruë. Ja, ja, edhe qëto, ja këmet në ruë. Hajde. Ma ka qua një vloj jemi... Jo, ishala. Qysh ashtë të pëfull? Ja, e pret. Ka dollë, qysh pëfull? A, ki probleme? Ma ka qua një vloj jemi pej Gjermanije, një kerë. A! Edhe erë kerë në bërë, dhe erë njëri. Najla qelsat në durë. Ua qëfar, kërë të piri shumë i mirë, nuk pëdhez me të... Qysh me qërëca? Nonën, s'pëdhez, a burë. Nuk pëdhez. S'po muni me dhez nonën, a? Ja, ja, kërë nuk ka dhez. A, nona që alikin kërë kërë? Ua, nona dhe boba e shtyjn kërën për masë. Unë e qesë në dyten, edhe niset, po bati hova nuk dhez, pa nuk dhez. S'po dhez kërë jutë, ja? A më nesh me mandrejs kërën? Po shi që unë si shkencëtar që janë, diçka mu i me bo, po a e keni provu se peshtini në dytën, ju veç e dhezni me dhez, me qelës, ta nge dhez. Me qelës. Me qelës qelët dera, leo, që ka jem, me qelës nuk dhezën senet. Dera e shpis qelët me qelës, dera e dolopav qelët me qelës. A ke pos në herë paketa, a ke po paketa, që është vjene paketume, me qelës e prejnë aty, me qelës e qelës senet, me qelës nuk dhezën senet. Me qelë dhe jesë televizorin, me dikitran, jo me qelës. Po dola. Në qëtym, na i dhezëm kërët, në qëtym. A e shtyn, baba? Baba e shtyn, për mas, me ronën. Po që familje qenë këni ju? E, po që familje përnë, më ishë më mandrejtë, që to mirë, më ishë më ishë. Dhe që pak, do me anë nuk të ka që zoti kur, për shembul, asë mu habit,
Me shtia të Chelsea në atë birën që është në vrimën, mos të shprejme me bira këtu. Ku? Në vrimën afër timonit këti volanit. O, afër volanit aty një mire vëke? Po, po. Aty i lomë sa kuzat në Ljoshka jem. E mërë typ, tap, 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 e lenë aty e më shilë se shtinë këzat fëtëft. Ta mërë si dhikë. Ta më një cikunin. Si do mas dimit. Aja, sa për Chelsea, për Chelsea dira. Ajo, kur nuk ke kesht i Chelsea-n? Ja, ja, ja. E qysh mërë ashtu? Për Chelsea dira, e qelë hinë mrena. Shtyj e bob, shtyj e non, rëp në dytën, për kësë për dhejës. Mas pa e gore. Jo, a di shfarë zhidhje këmë, në dush me pagu shtrejt. U e pagu i sa dush. Jo, për pagu shtrejt, po po lidhëm, se ti si e të besu, apo? Qysh? Ti së besu në qelë në qelë. Që ato së në dhejës ti. Me qa po lidhëm? U e lidhëm me ka sot dush, që ato në së në dhejës. So, so, qitë mi shumën, shumën. Me ka pes që bo, pa? Ja, pas ke një sens të humorit të zgjuar shumë. Jo, me pare, kështu, adhra, adhra. Me pare, so bojnë pes që bo, pa? Një euro e gjysë, hajde. Me 2.000 euro po lidhëm, që donë mirë, që donë asë nuk. Me 3.000 lidhëm i burë, pas dhejës. Me dhejës mi e paret. Me dheza? Po. Po, me dhez t'i epe. Hajde. Vesh, ja, ja, ka dole. Penres, ti kur t'enres, t'ane adin, penres. Ja, ja, pa qelcin, divi qelcin, e shtin edhe dhez, unë pëthëm qëtë. Po, mëre shtin qelcin? Qëtu, atje, në të veni. A ti ku i lomë sa kuzat, ta? Po, vesh, a e mishola se kënishti sa këzin kërtri. Ja, ja, shlepitëm në e homa bet ato. Eh, eh, tash, e shtin qëtu qelcin. A po lidhëm, thërë di kam të shpi atje. Ja, s'kam qësh me thi thërë ma te. Ferma ti bobën çati. Ski telefona? Ja ja, në rrethë 038 se na nuk kem telefona kështu, hiç. Si kështu nuk i? Ta se të shtëpis këtu na jeshit. Mhm. Babën më thirr. Po e thirr ma babën. 038. Po. 764 764 764. Shumë numri mirë. Po, ama. Ja po, merr. Ama këtu. Alla bob. O, po thët kë vulkanizeri. Doktori. Doktor. Doktori po thët shtenja Qen, ju e nona, sa ati? Ka dole e s'pak. Pa të shkojnë matë. Shtenja për thët, meri qelë sa të kjerit, qenë për dertë kjerit, shtenja aty ku e lomë sa kuzin na. Edhe sile, ndjoth, shte, po, që në kërë të këka baba. Shtenja sa aty të sa kuzin. Sa kuzin mëse hasë, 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 Pa shërëp të dhezë. Hehe! Pa për bëna... La grandioza el pastinho. Pa, nale, nale, këtore, qërë, e ka njësë në dytën, e ka rrëk pak. Hehe! Po tënë? Po, valoj, nashkun, vesh, ta të dje edhe në qëtu, po të kalëzaj nashkun 3.000 euro. E kur gjo? Po, hajt. Hajt. Që, që, irda, irda me hyp, me hyp. Ma jep, dy kruga ma jep, jën jo, hajt. Edhe mund, ha? Po, hajt. Jo, jo, hej, hej. Të dua shumë, babi. Këto fakturat që për se asi dhe... Ti paguj, burë fakturat që gjithë, ti paguj! Zom sote moj, se mërë ngrata Hej di karnon se, ke mundime O që shupati moj zemra ime Kët pas kënge, që li drita O ty të deshtaj, ty të prita Zom të jeta mu zbukurua Ose me ty isha se te bua Qo je kokën e masu do dhe zon Edhe një kam shpirdo t'i këndo E i në të nesë bashku kemi kalu Se shumë hadhe ne i kemi daru Ajde! Zom zom të moj, zemër grata Hej ti karon se, ke mundime E që shupat të moj, zemra ime Këtë
qeli drita, o ty të deshta, ty të prita. Sante jeta mu zbukrua, o se me ty isha se te dua. Qoje kokën e mosu do të zon, edhe një kanë shpito t'i këndo. Në dënet s'ma shku, kemi kalu, se shumë halen e i kemi haru. O, qoje kokën, mosu do të zon, edhe një kanë shpito t'i këndo. E i në dënet s'ma shku, kemi kalu, se shumë halen e i kemi haru. Shikues të ndëruar mirë mbrëma. Po japim... Bie gratis, por hyrja 10 euro në koncertin e mbajtur nga Meda në... Allianz Arena ishte stërmbushur nga tifoz bavarez. Ata kërkuan... 7000 kacia janë shpërdarë sot për buqit e Kosovës. Ato kacia do të përdorën për... Klipin më të ri të Mihrije Brahës e ka realizuar produksioni i mirë njohur Aisha dhe e ka futur në mes të këmbëve të portierit dhe gol! Çfarë gole e bukur kjo! Çfarë gole e bukur kjo në një miqësore nga veterani Roberto Carlos, po ku ja çellove bashkë në fytyrën e Hashim Thaçit. Nuk do ta shihni më nëse nuk bëhet presidenti i Kosovës, kështu ka deklaruar zëdhënësi i tij Mahmut Ferati. Përveç që din të këndoj, a i din shumë mirë të luaj në instrumente si qifteli dhe violin. A i din të luaj edhe në... Tika, taka, taka, tuka, po luajnë lojtarët e ekipit kundërshtar para portës së portierit danez. Adem Grabovcit, nuk... Nuk i duhen xhipat e qeverisë për transportin e tij, sepse ai gjithmonë udhëton me mikun e tij. Reperin e njohur Eminem. Janë duke e trajtuar mjekët në shtëpinë e tij. Ai këtyre ditëve ka pas një grip i cili... Ja ka qitë sy dush. Bokseri njohur shqiptar Nuri Seferi, i cili e deklasoi kundërshtarin e tij. Ramush Haradinajn, shumë shpejt do ta shihni me një program të angazhuar në maksimum në... Në një klip të ri me Zajmina Vasjarin. Është parë duke gjiruar edhe këngëtari nga Shkupi Adrian Gaxha, por sa është e vërtet... Mbetet të shihet në pjesën e dytë të ndeshjes, se çfarë po ndodh në mes të këtyre ekipeve, a do t'ja fut... Isa Mustafës, si duket... I ka ardhur në majet e hundës problemi i besedimeve me Serbinë. Ai nuk dëshiron... Të këndoj duet me Arta Bajramin. Është ëndër e këngëtarit Yll Limani, i cili tashmë është duke qëndruar në bankën rezervë. Ende po vazhdon të qëndroj Adnan Jonuzaj dhe kështu mund të kushtoj karrierës së tij. Ai ka shprehë dëshirën të ketë reduktime nga Keci këtë javë për arsye të prishjes së bllokut të B të Obilicit. Reduktimet mund të vazhdojnë deri në... te kërthiza e Zamfina Ismailit. Është qepur një këmish shumë interesante për klipin e saj më të ri, ndërsa prej belit e poshtë... Halo, nuk po dihet se kush do t'a qoj fik për pjetë kupën e Champion Ligës. Mbetet të shihet një finale e madhe në... Shatin Muqivërc. E kam vizituar sot një ekip i radio televizionit Kanal 1, atje do të hapet një shkollë e re e cila do të quhet... Zogu ma i mirë prej krejtve. Si duket i ka ardhë fundi këti titulli apo frazët të njohur, por a e ka vërtet zogun më të mirë prej krejtve? Gjerdan Shaqirje ka pa dyshim mundësin që të luajnë në cilin do ekip të Evropës dhe me gjerë, por a i menagjohet mjaft mirë
dhe menaxheri i ti... Melihate Tërmkolli, është duke bërë përgatitje fizike për të marrë pjesë në... Voice of Albania 2016, do të transmitohet gjithmonë dhe drejt për drejt... Në hundën e Lewandowskit, ja ka futur me përryll, kuptohet pa qëllim, me sfushori... Albin Kurti, ka disa ditë që shihet vetëm në zyrën e ti duke punuar, si duket ai po përgatit... Videoklipin me Qiljetën. Dëshiron ta realizoj studio Urban Records, ndërsa Qiljeta ka shprej dëshirën që të marrë... Një 500 kajmak e murri Bajerni, prej Barcelonës, bro, 5-3 ishte rezultati final. Pra në finale Barcelonën do të ndeshet me... Ekipin e zjarëfikseve të Kosovës e vizitoj ati vete Jajaga, presidentja e vendit, për të cilën zjarëfiksit janë gjëja kryesore e... Mbrëmjeve të maturës, po ju këndojnë pëthuajse të gjithë këngëtarët e estradës. Ndërta, Labino Tahiri tha se ka për synim... Topin e artë, si duket edhe këtë vit po e merë Leo Messi. Ky lojtar, si pas mendimi tim, do të bëhet... Policë komunikacioni i Republikës e Kosovës, i cili zinët duke mos e zbatuar ligjin, a i do të dënohet. Me ndëgjimin e muzikës klasike, është vërtetuar se lopët në ferma, qesin qumsht ma shumë se... Gareth Bale, sulmuesi i shtrenjt i Realit, nuk po duket edhe aq i shtrenjt në lojë. Ai ka... Një burektore afër stacionit të autobusve është gjetur brenda saj ekziston... Rita Ora, po vazhdon me punën e saj edhe me sukseset të shumta, ajo nuk do të ndalët... Deri sa referi të bje efikaces, nuk dihet ende se kush do të fitoj, sepse topi është i rrumbullakët. Edhe tavolina e kabinetit qeveritar është i rrumbullakët dhe nuk i dihet se... A do të mbahet koncert? Apo do të anullot nga këngëtari... Cristiano Ronaldo është nën ethe ndaj... Hashim Thaçit i del këtë javë... Klipi më i ri nga Dzeni, mund të ndishtni tani... Natën e mirë... Shikim të këndshëm... Mirë u dëgjoshim herave të tjera... Mpuç, mpuç... Pa, pa... Ciao, ciao... E pëse po më bërzi është kështu? Se, po kemo... A, i duhet, Marjana! Se, po kemo, se kjo... A, do, a... Notën e mirë, shihemi javën tjetër në Champions Prall me Tupan! Jemi rikthyer në pjesën e fundit me mysafirët, duke i falendëruar publikin që sonde kemi nga kolegji i Globusit Dega në Podujev, një dua trokiti për juve. Falendëri që keni ardhur nga Podujeva në Prall me Tupan. E une kam ofër Vullnet Zhurniqit, një këngëtar i mrekullueshëm që sonde na ka kënaqë zemrën. Vullnet, falendëri që sonde ishte pjesë në Prall me Tupan. Tregona pak për juve, për karrierën e juaj dhe për jetën e juaj dhe për punën e juaj për ditëshme. Sporë, falendërit për ftesën. Po besoj që edhe publiku kanë kalu mirë, edhe për neve u konë një nderi veçantë, faleminderit shumë për ftesën dhe herë. Karriera ime si këngëtar ka fillu që është në bankat shkollore. Krejta, ti si krejta? Bashkë. Më duke djali, mirë fillim, uuuu. Shka të gjeti, po? Jo, e kemi traditë në familje, sinqeresht, edhe po mendoj që kam një farloj talenti. Po kam që ti e kështë të shëgu me kështu 100% këtë traditë nëse keni se një këngëtar e mrekullueshëm që po ma kaj ke veshë me ngu. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Edhe kështu vazhdojmë punoj me darsma, me mramjet ndryshme, në Prizren, Rahovec. Kemi kalu të ashtë kohët e fundë, ka Prishtina ka pak. Ma mirë, ma mirë. Në album Vullnet, në e videoklip për dhirë? E kemi bo një videoklip para 2 muje o dalë. Një kong është pëlqy, ku shë ka po, po besoj që është mirë, një kong fundi është kong e imja. E realizuar nga Studio Elefant, cilin faleminderit blerën shumë për atë kong që ka po. Pritet, në verë e kemi të e bo një projekt tjetër, pëllo edhe në pak si surpriz, për shpresoj që kemi thënë diçka e mirë. E kemi bo dhe një album live për Darsma, del për besoj mërëna 2 jove, veç është përfunduar projekti komplet. Falenderoj shumë, turit njera që ka qenë pjesë e Prall me Tupan. I falenderoj me dhe orkestrën që sonë të ishin të mrekullueshëm dhe një orkestrë top, duke ju lutëm me një instrumental për fund. A bën? Shkojmë! Thank you.
natën e mirë, si mi javën ashme. Shet se mos fi e din që ka kolor po